shbërjen e gjithë konceptit të organizimit politike shoqëror dhe marrjen e drejtimit politik me mjete jashtë sistemit. Zhbërja e institucioneve në fakt nuk është zgjidhje për sa kohë forcat politike janë këtu për dhënë kontributin, duke angazhuar në procese brenda sistemit politik institucional. Kam qenë deputet i Tiranës në 2011 dhe e di shumë mirë se ç'ndodhi. Na u vranë 4 protestues në bulevard, zgjedhjet e majit të 2011-s u grabitën nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në tavolinë dhe më pas justifikuan nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Por Edi Rama e la Bashkinë e Tiranës, ne nuk e lam parlamentin, vazhduam procesin e përmirësimit të jetës parlamentare dhe institucionale dhe fituam zgjedhjet në vitin 2013. Për herë të parë kam votuar në 96-ën dhe i mbaj mend shumë mirë zgjedhjet në 96-s. Por mbaj mend shumë mirë gjithashtu që në tetor të 96-s, Partia Socialiste me gjithse u gjakos në zgjedhjet e majit, sërish u bë pjesë e procesit zgjedhor. E pra miq, ne gjithë e dim që sistemet politike institucionale përmirësohen përmes platformave, përmirësohen përmes pjesëmarrjes, përmirësohen përmes bashkëpunimit dhe nuk përmirësohen përmes kulturës të shumatorës zero. Ne jemi tek verbria, siç e përshkruan Sarmango situatën pas juntës dhe rivendosjes së demokracisë. Dhe verbria na fton në qorsokak dhe sot, për fat keq, ne diskutojmë për datën e zgjedhjeve në Shqipëri, për 30 qershorin, ndërkohë që gjitha energjitë tona do duhet ishin për datën e fillimit të negociatave. Ne sot fillojmë dhe diskutojmë për një histori që nuk ka lidhje me aspiratat e shqiptarëve, që nuk ka lidhje me përparësinë tonë kombëtare. Dhe në vend që të merremi me vendet anëtare të Bashkimit Evropian që janë ende skeptike për progresin tonë apo për progresin e fshinit tonë, ne harxojmë energji duke u marrë me njëri tjetrin. Shkurt, ne i kemi braktisur përparësinë kombëtare dhe për shkak se e kemi braktisur përparësinë kombëtare, ne sot nuk jemi në gjendje të ofrojmë qytetarëve të zakonshëm këtij vendi atë çka ato meritojnë. Në kushtet kur ne jemi të vendosur përballë kësaj situate, unë besoj ashtu siç besonte dhe beson filozofi gjerman Habermas tek logjika e njeriut dhe tek fuqia e rezistencës së demokracisë. Dhe kështu e lexoj edhe vullnetin ton për të shkuar drejt 30 qershorit, për t'i dhënë të paktën mundësi atyre zgjedhësve, atyre shqiptarëve që duan të votojnë, që ta thonë fjalën e tyre me votë të lirë. Faleminderit. Faleminderit zoti Bushati, fjalën e ka deputeti Blendi Klosi, të përgatitet deputeti Selami Jenishehri. Këtë maj, në Shqipëri, hynë 531 turistë huaj, vetëm 1,4% më shumë se në majën e 2018, apo 5.600. Ndërkohë që pritshmëritë e gjithë neve, pritshmëritë e hotelierëve, njerëzve që punojnë botën e biznesit turizmit, njerëzit që presin që turizmit shndrohet industrinë në vendin tonë, e cilët të ardhura, prisnin të paktën 20% më shumë. Prisnim shumë shpejt që sfida jonë, 10 milion turist, të bëhet realitet. Presim ne që të dyfishojmë veten tonë në të ardhurat që vinë nga turizmi. E gjetëm 2013 me vetëm 3 milion turist. E çuam 6 dhe presim të shkojmë në 10, pra të 4 fishojmë të ardhurat nga turizmi. Dhe s'janë pak, por janë të paktën 3-4 miliard më shumë euro të investuara në ekonominë e vendit, vetëm nga e politikë qeveritare. E çfarë ndodhi? Protestat, dalja, zhurma, molotovi, debati dhe këto që ndodhin sot e shtruan këtë bisedë në një bisedë pothuajse dështim për sa i përket politikës dhe çfarë presin njerëzit. E pse e them këtë sot, në një ditë që diskutojmë për një vendimarrje të presidentit të Republikës? E them fare qartë, se ne nderuar miqtë e mi, kolegë deputet, të dyja krave, vinë në këtë parlament, pa çkase nga kush sistem, kemi ardhur nga sistemi majoritar, proporcional, mund të ketë sisteme të tjera, po të rëndësi ka. Vim këtë parlament dhe betohemi se me veprimet tona, me punën tonë, me vendimarrjen tonë, ne do të shërbejmë interesat qytetarëve, do të shërbejmë mirëqenien e qytetarëve, do të shërbejmë asaj çfarë njerëzit presin, punësim, mirëqenie, prosperitet. Ndërkohë çfarë ndodh? Në kohën më të mirë,
në kohën që ne kishim kaq shumë ëndra për një Shqipëri europiane, erdhi goditja presidenciale, një goditje e cila vjen këtij parlamenti, pa çka se fuqinë kushtetuese e ka ky parlament, pa çka se fuqinë politike e ka ky parlament, pa çka se ne jemi votuar për të prodhuar institucione. Goditja presidenciale vjen, do të thë, as ligjore jo, sepse mbi ligj nuk ka asnjë mbështetje. Vjen personale, vjen si opozitare, vjen një goditje e cila dëmton qartazi atë çfarë njerëzit duan dhe presin nga ky parlament. Dhe na akuzojnë ne për reformën drejtësi. Na akuzojnë ne se nuk kemi ne organet e drejtësisë, të cilat do të bënin gjykim mbi atë çfarë presidenti i Republikës mori vendim në mënyrë krejtësisht opozitare. Por nderuar miqtë e mi, kemi qenë në këtë parlament edhe kur ishim në opozitë. Kemi qenë në këtë parlament gjithmonë qartat në interes të opinionit publik qytetar. E kemi respektuar kushtetutën, e kemi respektuar garën zgjedhore. Përgatiteshim për këtë garë zgjedhore dhe për 3 qershore. Dhe do të shkojmë qartas në 3 qershor me kandidatët tanë më të mirë, të cilët kishin 2 vite që i përgatisnin. 8 muaj më parë, presidenti caktoi 3 qershorin si garë politike. Dhe jemi sot në fushat elektorale, kudo në Shqipëri, dhe jemi sot në takim me njerëzit, për të përgatitur ata për 3 qershore. Dhe aq njerëz sa mblidhen në protestat kombëtare të opozitës, ne i mbledhim në një lagje të Beratit, Vlorës, Shkodrës, Dibrës apo Klosit apo Matit. E pra kjo është e vërteta. Sovrani vendos nëpërmjet votës në ditën e zgjedhjeve. Sovrani vendos, jo si Barcelona dhe Reali që luajnë 3 herë në javë. Vendos një herë në 4 vjet. Dhe Sovrani ka vendosur me votën e tij në 2017. Sovrani do të vendosë dhe për drejtuesit lokal në 30 qershor. Sovrani vendos. Po është e vërtet, Sovrani vendos me votë. Sovrani na besoi në 2013, kur vendosën të bëjë një reformë të thellë në organet e drejtësisë. Dhe sot problemi nuk është mungesa e gjykatës kushtetuese apo gjykatës lartë, apo gjyqtarëve të tjerë për të gjykuar një veprim jo ligjor të presidentit. Sot problemi që duhet na shqetësojë ne dhe ata që i kanë zgjedhur ata gjyqtar është se si ka mundësi që i gjithë sistemi, kur çekohet nga një sistemi i pavarur ndërkombëtar, që për hir të vërtetës nuk ka marrë asnjë kritik nga gjithë kritikuesit e reformës drejtësi, rezulton i gjithi me probleme. Ky është shqetësimi i vërtet, nderuar miqtë e mi. Prandaj edhe 3 qershori nuk mund të jetë një datë pazarësh, por një datë ballafaqimi me Sovranin. Një datë e cila unë e them, e kam thënë edhe herë tjetër, më vjen keq që nuk i kemi përballë në Berat, se do të fitonim 5 bashkitë me kandidatët socialistë. Nuk diskutohet, do të fitonim shumë më tepër se sa kemi edhe aktualisht kryetar bashkie, sepse qartazi ne punojmë për njerëzit. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Selami Jenishehri, të përgatitet deputeti Alket Hyseni dhe më pas deputetja Ermonela Felaj. E nderuar zënës kryetare e Kuvendit të Shqipërisë, të nderuar deputet pranishëm në këtë sallë, të nderuar qytetar shqiptar që na ndiqin nëpërmjet ekranit në Shqipëri dhe jashtë saj. Si deputet dhe kryetar i Partisë Bashkimit Popullor të Pensionistëve të Shqipërisë, vlerësoj se akti i presidentit datë 10/6/2019 për shfrytëzimin e dekretit numër 10928 datë 05/2018 për caktimin e datës zgjedhjeve për organet qeverisjes vendore, është një akt absolutisht i pavlefshëm i nxjerrë në kapërcim të kompetencave kushtetuese dhe ligjore të institutit të presidentit dhe si i tillë ai konsiderohet nul. Populli shqiptar nuk ka tashmë një datë kur ai do të bëjnë të mundën zhvillimin e zgjedhjeve vendore. Kjo është e papranueshme, është në kundërshtim me ligjin, është në kundërshtim me çdo arsye, sado e vogël qoftë ajo. Unë i bëj thirrje presidentit të Republikës të reflektoj duke kthyer institucionin e presidentit në kufijt e kompetencave të njohura nga kushtetuta dhe mos normal asnjë veprim tjetër në shkelje të flagrante të kushtetutës.
Ajo që duhet të them, është që t'i drejtohem Zotit President, edhe t'i them se ka dyshime të besueshme që ju i shërbeni Zotit Lulzim Basha. Edhe kjo shifet qartë nga qëndrimi që mban, nga ai mendim që ka se i intereson ati edhe për problemet që rrotullohen rreth personit të presidentit, i cili në këtë rast është treguar i papërgjithshëm në lidhje me dekretin në fjalë. Zoti President, them se ju i shërbeni Zoti Lulzim Basha, i cili thot para shqiptarëve se kryeministri jon, Zoti Edi Rama, pas ka vjedhë votat. Mëse i e ti ai që i ke vjedhë votat dhe i ke hek nga karrika kryeministrin e Zotit Edi Rama, me votat e vjedhura në vitin 2011, dokument i cili është në Komisionin Qendror Zgjedhjeve, ku 800 sa vota janë më shumë se votuesa. Nuk ke drejt morale të merresh në përgojë këtë pjesë. Ti e ke heq Zotin Edi Rama nga karrika e... Faleminderit, Zoti Jeni Shehrit, fjalën e ka deputeti Alket Yseni. Faleminderit, zonja spikere. Rafaela, Rej, Klea, Laura, Rizaj, Medi, Armando, Eri, Seldina, Romeo dhe mbi 500 të rinj 18 vjeçar do të votojnë për herë të parë në Saran, Delvin, Konispol dhe Finiq. Ata dëshirojnë të votojnë në 30 qershor dhe pata kënaqësinë të kemi një takim me ta dhe një grup të madh të rinj të tjerë, me pasionin e moshës që kanë, por dhe me mundësinë dhe përgjegjësinë që kushtetuta shqiptare dhe ligji ju ka dhënë. Me dëshirën për të ndryshuar botën dhe brenda botës edhe jetën e tyre dhe të familjeve të tyre, nëpërmjet mekanizmit të vetëm që demokracia njeh, votës, me impulsit dhe ngritën rinore, por dhe optimizmin dhe besimin se Shqipëria mund të bëhet me kontributin e gjithë secilit, ata prisin me padurim 30 qershorin. Jo të gjithë do të votonin për PS-n, jo të gjithë janë dakord me punën tonë, me punën time. Do është edhe me kryeministrin Edi Rama, jo të gjithë janë dakord. Mes tyre kishte edhe disa të djathtë, por të gjitha ata ama duan të votojnë. Të zgjedhin administratorin e bashkisë për 4 vitet e ardhshme, të zgjedhin apo të zgjidhen këshilltar që të kenë mundësi të ndikojnë, indirekt me vot kur zgjedhin përfaqësuesi dhe direkt kur zgjidhen vetë me vendimarrje, për rrugë më të mira, për ujë të pishëm 24 orë, për ambiente arsimore më të mira, për politika lokale zhvillimi që sjellin punësim dhe mirëqenie, për gjallërim të jetës sociale, kulturore, sportive. Por, e di që më tha Eri një nga këta djemë, na doli ku qedra, tha, na doli ku qedra dhe s'na lëtha të pim ujë në krojën e demokracisë. Kërkot na thaj mendjen, t'ju heq mundësinë atyre, mundësinë e vetme që t'jenë zot të fateve të tyre, zot të lagjes, të rrugicës, të fshatit, të qytetit, të bashkisë. Ju them këtyre djemve dhe vajzave, po jo vetëm tyre, dhe gjitha tyre burrave dhe grave, të majtë dhe të djatëve që duan të votojnë, të mos shqetësojnë hiç. S'ka akt që i heq mundësinë e votës demokratike që kanë fituar shqiptarët me shumë mund dhe sakrifica. Unë si jurist dhe qytetar në përgjithësi nuk kam dashur të futem në komente dhe debate për deklarata apo qëndrime politike të presidentëve ndryshëm të Republikës dhe as të këtij presidentit aktual, por si deputeti këtyre njerëzve s'mund të ri. Sepse na doli ky president që kujton që kushtetuta është të shkruar me laps dhe ky ka gjetur një gomë dhe mund të fshijë çdo gjë. Goma jote, zoti president, nuk mund të fshijë asgjë nga këto, sepse janë shkruar e janë skalitur me mundi dhe sakrificat e shumë brezave. Goma jote administrativisht është nul, sepse akti juaj është absolutisht i pavlefshëm. Dhe si i tillë konsiderohet sikur nuk ka dalë kurrë, dhe si i tillë nuk mund të zbatohet dhe është i pasbatueshëm dhe nuk duhet zbatohet nga asnjë organ dhe asnjë subjekt i Republikës Shqipërisë dhe jashtë saj. Administrativisht
Dekreti i pretenduar në formën e një njoftimi që del në zbatim të kompetenca administrative të presidentit nuk mund të anullohet prej të njëjtit organ sa kohë që ka dhënë efekte. Ka filluar organizimi zgjedhjeve në mes të rregullave të lojës, që është akt administrativ, është e qartë sepse e ka definuar gjykata kushtetuese aq shumë e cituar dhe e dashuruar në thonjza nga presidenti. As juridikisht dhe nga pikpamja kushtetuese nuk është i vlefshëm. President, ti nuk e as i kompetencë të tillë. Kushtetuta e shpreh qartë në neni 94 se as i kompetencë që nuk t'jepet taksative nuk mund të ushtrohet prej teje. Ka dhënë kompetencën për të nxjerrë vetëm datën, dhe këtë në formë strikte. Ta ka dhënë me një procedurë të përcaktuar konsultimi, me një periudhë të përcaktuar zgjedhore dhe një afat se kur e nxjerr 9 muaj para. Po tani mor zotëri, si mund ta nxjerrësh? Pas 9 muajve duhet të bëjnë zgjedhje shqiptarët? As politikisht, zoti president, duhet të ishe mbi palët. Prandaj s'kam dashur të kontestoj as si president. Duhet ishe i baras larguar, të kisha të pamjen e plakut të moqëm, po na dole i naçori që more jo vetëm palë, po je organizatori i atyre që nuk duan të zgjedhin dhe të zgjidhen. Punë e madhe fort. Kjo është demokracia. Le të rinë në rrugë nëse zgjedhin rrugën. Ne do të shkojmë të votojmë bashkë me këta të rinj që unë përmenda, bashkë me shumë burra e gra. Do të ushtrojmë të drejtën tonë, të bëjmë zgjedhje demokratike dhe ti ta dish mirë që nuk mund të sillesh si baraktar. Prandaj e ke humbur të drejtën ti jesh president i vendit tim dhe unë do të jem pjesë aktive atyre që do të inicojmë procedurat e Republikës Parlamentare për të zgjedhur presidentin që i duhet vendit. Faleminderit. Faleminderit zoti Yseni, fjalën e ka deputetja Ermonela Felaj, të përgatitet deputeti Lefter Maliqi dhe më pas deputeti Spartak Braho. Faleminderit. Në radhën e atyre që duan të bllokojnë zgjedhjet e 30 qershorit, u shfaq hapur edhe presidenti i Republikës me aktin e fundit të anullimit të datës së zgjedhjeve të dekretuar më parë. Presidenti i Republikës notoi gjasë të kryente detyrën e kreut të shtetit dhe atij që përfaqëson unitetin e popullit, por dështoi tërësisht në këtë, duke dështuar edhe në detyrën e tij më të parë atë të respektimit të kushtetutës. Dikush është përpjekur ta justifikoj, dikush tjetër ta relativizoj. Një përpjekje e kot, paqe edhe kotsa ajo e presidentit, për t'i dhënë oksigjen kërkesave marroke të një opozite të çoroditur që në turavrapin e vet të ikjes për institucione dhe përfaqësimit në to të njerëzve të zakonshëm të këtij vendi, mori edhe presidentin. Do të shpresoja fort që gjesti i shqiptarizmës me duart e kryqëzuara por si shqiponj të një presidenti mos ketë tërhequr aq shumë vëmendje nga fakti që në fjalën e presidentit për anullimin e zgjedhjeve nuk ishte qoftë edhe një gërm të vetme që të justifikonte sjelljen dhe veprimin e tij. Dhe nuk ka një gërm nga kushtetuta, pasi kushtetuta i nominon 1/1 kompetencat e presidentit të Republikës në nenin 92 të saj. Ne jemi një republikë parlamentare dhe ky është një model i ndryshëm nga republika gjysmë presidenciale dhe ajo presidenciale. Në këtë model qeverisje çdo njëri organ apo institucion ka kompetencat e veta dhe presidenti ka kompetenca të natyrës formale ose ceremoniale që thjesht konfirmojnë vullnetin e parlamentit ose të qeverisë. Presidenti i Republikës duhet të mbajë dhe të luajë një rol neutral në jetën politike të vendit dhe për parim nuk mundet të ndërhyjë në çështje të natyrës partijake. Qartësisht presidenti nuk mundi të shkëputet nga partia nga e cila vjen, as edhe formalisht, dhe i gjitha e lidhur me rastin konkret përbën një shkelje të rëndë të kushtetutës, rrethan e cila duhet të shkojë dhe fundin e mandatit të tij si president. Veprimi i presidentit për anullimin e datës së zgjedhjeve është kryer në një boshllëk kushtetues dhe juridik. Presidenti mundej vetëm të caktonte datën e zgjedhjeve, detyrim që e pat përmbushur. Kjo kompetencë e tij nuk është diskrecionale, nuk është në vullnetin e tij të lirë, sepse përcaktimi i datës së zgjedhjeve vjen si pasojë një procesi. A do mund presidenti të caktonte një datë para përfundimit të mandatit të organeve të zgjedhura si kryetar bashkie, 1 vit para, 2 vit para? Jo. Nëse do e kishte bërë, me siguri që ne sot nuk do të votonim një rezolut, por me gjas do votonim një komision mjekësor. Mandej, edhe çështja e datës nuk është një dëshirë e presidentit, sepse ligji e detyron presidentin që të përcaktojë një datë në periudhën që thot ligji për zgjedhjet.
dhe në konsultim me partit politike. Pra, në asnjë moment të ushtrimit të kësaj kompetence, presidenti nuk ka diskrecion, përkundrazi, siç edhe e tregova. Fuqia e tij në këtë rast është e kufizuar dhe e tillë është, sepse ne presidenti nuk e zgjedhim nga populli, ne e zgjedhim nga parlamenti dhe e zgjedhim edhe me shumicë të thjeshtë. Qenia e krye i shtetit dhe përfaqësuesi i unitetit popullit do i kërkonte në mënyrë imperative presidentit Republikës të vepronte në një linjë me të mirën publike jashtë çdo linje të ngushtë partijake apo personale, të sillej në mënyrë të paanshme, duke qenë i besueshëm edhe objektiv. Kjo nuk ndodhi. Para nesh u shfaq kryetari i vjetër i LSI-s, u shfaq opozita me molotov në duar, u shfaqën me të gjitha karakteristikat penguesit e zgjedhjeve. E pra, zgjedhjet nuk do të mund të pengohen. Ato do të mbahen në 30 qershor, qytetarët do shkojnë në 30 qershor të votojnë për të treguar se demokracia në këtë vend pavarësisht problemeve funksionon dhe se koha e autoritarizmit sidoqoftë ka marrë fund. Të vepruarit si Kofini pas të vjelit, duhet i tregoj presidentit se në 30 qershor shqiptarët do të vjelin frytet e të drejtës për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Ndërsa presidenti e le të zbuloj pensionin, të paktën kështu do di që ka mandat të pakufizuar. Faleminderit. Faleminderit zonja Felaj. Fjalën e ka deputeti Lefter Maliqi. Të nderuar shqiptar, po ju drejtohem ju dhe po ju them, po e nis me fjalën që 30 qershor nuk ka zgjedhje dhe s'do të ketë zgjedhje, sepse vendi kalon diktaturë dhe konflikti do të jetë i pashmangshëm dhe përgjegjësia do të bëjë drejt për drejt e kalorësit të rilindjes të 1000 shuplakave që ka frikë vetë në zgjedhjet, sepse di shumë mirë që nuk i fiton më zgjedhjet për shkak se iku Dule, iku Idrizi, është bashkuar aktualisht LSI-ja me Partinë Demokratike, ka futur deputet të Partisë Socialiste në burg që bën fushat, se ky jo vetëm do gënjen, po të futet në burg. Prandaj të nderuar shqiptar, këtu dëgjuat disa recitime të mazhorancës, tamam si ato të revolucionit kinez dhe flet thirrje si sistemit komunist, dhe kur me parodinë e tij kryeministri i Shqipërisë erdhi këtu me RTV-n e tij, filluan disa ovacione të mëdha, një lloj si në kohën e Xhaxhit. Por ju e dini shumë mirë që këta diktator fundin e kanë pasur dhe e kanë të idhur. Të nderuar shqiptar, unë duhet ju them që kam dëgjuar me vëmendje analistë, deputet, e të gjithë gazetar e me radhë, por kemi parë dhe këtë përrallën e fundit të RTV-s së famshme më të mirë në Ballkan e në Europë, ku na nxjerr dhe një video dhe na bën krahasimin, ke do dëgjoni Junckerin apo presidentin Meta. Bëra një analizë të thellë dhe kjo analizë është e dukshme dhe për gjithë shqiptarët. Që do thotë, unë vetë si deputet, po dhe shqiptarët e ndershëm janë me midis dallimit presidentit dhe kryeministrit janë me zotin Clinton, ish presidenti i Shtetit Bashkuara, me veprimin e tij dinjitoz, ku e injoroi kalorësin e rilindjes dhe i shtrëngoi dorën të tjerëve dhe ka injoruar edhe veprimet e këtij pianeci që edhe ato që i thot Rama, me fjalë i thot paçavure kur jep konferencë. Së dyti, përsëri jam me presidentin Clinton për veprimin dinjitoz, shtrëngimin e duarve të liderëve të Shqipërisë dhe të Kosovës. Dhe jam kundra këtij pianeci që ngatron 1 prillin e famshëm të këtij kalorësi dhe e ngatron me datën 30 qershor. Por sigurisht përsëri jam me zotin Clinton, i cili shliroi na dhanë shqiptarëve mundësinë që të shikonim një Kosovë të lirë dhe të pavarur. Dhe jam kundra këtij pianeci në ikje, këtij pianeci në ikje që fut përçarjen e shqiptarëve në 30 qershor. Veprimi i presidentit është veprimi më dinjitoz që ekziston. Shmang një konflikt civil. Ta harroni që ju mund të fusni në burg 600.000, 700.000 sipas vjedhjeve të fundit. Ju keni frikë vetë nga zgjedhjet e lira, keni frikë nga vetingu, keni frikë nga reforma drejtësi, e dini që nuk fitoni, sepse keni vetëm një parti, nuk janë 42 parti. To 42 parti mund të jenë me 100 vota, me 30 vota. Partitë në Shqipëri janë PD. Faleminderit zoti Maliqi. Fjalën e ka deputeti Spartak Braho, të përgatitet deputetja Elda Hoti.
Zoti Maliqi ka mbaruar koha, ju lutem lironi foltoren për kolegun Brao. Zoti Maliqi, ju lutem lironi foltoren. Koha ka mbaruar. Zoti Maliqi, ju lutem lironi foltoren. Faleminderit. Fjalën e ka deputeti Spartak Braho, të përgatitet deputetja Elda Hoti dhe më pas deputetja Lindita Nikolla. Nderuar kolegë, këto ditë jemi para faktit që Presidenti i Republikës ka prodhuar një shkres, një akt, një njoftim, një çdekretim me quan dikush tjetër që të shfuqizon një dekret të tij të disa muajve më parë, duke menduar se kanë kompetencat e tija. Çdo njeri normal, pa le jurist, do të 92 të kushtetutës ku parashikohen kompetencat e presidentit, një terminologji e kësaj natyre nuk e gjen të shkruar kërkund, madje në asnjë kushtetut të shteteve të tjera të botës. Neni 92.g kushtetutës ka parashikuar si kompetencë të vetme për zgjedhjen dhe referendumet e presidentit caktimin vetëm të datës së zhvillimit tyre. Në nenin 93, kushtetuta përcakton se në zbatim të kompetencave të tij presidenti nxjerr dekrete. Pra, ajo që po shohim është se presidenti me topin e dekreteve që ka poshtë tavolinës ka goditur një dekret tjetër të tij që është në fuqi dhe sapo ka filluar zbatimi duke patur si kufi nominal 30 qershorin. Kaq mjafton për të konsideruar dhe kuptuar këtë veprim si marrëzi me stof kushtetues e veshur me retorik djallëzuese politike. Çuditesh dhe të vjen për qeshur kur shikon se si një arradhe tërë ignorantësh, midis tyre pseudo-jurist e pseudo-analist, disa serioze, disa gjasme, marrin përsipër të argumentojnë ngjyljen e ndryshkut presidentit, e cila s'pati fuqi të kalojë as murin e presidencës. Pse ndodhi kështu? Vetë shtjerave është evident fakti se presidenti, vetë se është njohur si keq i kushtetutës dhe ligjit, në thelbin voluntarist të paskrupullt të tij, e shoqëruar kjo dhe me nivelin e ulët të këshilltarëve të ligjor. Kushtetuta dhe ligji nuk janë si llastiku i të mbathurave që mund ta hapësh sa duash. Në këtë kuptim ato janë strikte, pasi janë shtylla të shtetit e trarë që nuk mund të lëvizësh kollaj. Veprimi dhe aksioni institucional për zbatimin e kushtetutës nuk e pranon retorikën apo të ashtu quajturën argumenta politik. Ato janë dy gjëra që rrinë veç e veç, ndonse i nevojiten njëra tjetrës. Të gjithë vrapojnë të flasin për pasojat që mund të prodhojë mos zbatimi i aktit nga KQZ-ja dhe majoranca. Në të vërtetë më e rëndësishme është të kuptohet se çfarë pasojash do të rrjedhin nëse zbatojnë aktin e presidentit. A nuk do të instalohet në Shqipëri precedenti që çdo kush nga forcat e mëdha politike, normalisht opozitare, mund të thotë një ditë që nuk duam të hyjmë në zgjedhje dhe presidenti përkatës të anullojë datën e zgjedhjeve, po sigur të pranojmë që kur një president dekreton datën e zgjedhjeve të zgjedhurit aktual që presin të zëvendësohen, mund të vazhdojnë të qëndrojnë në pushtet, të gjendemi përballë faktit që një parti në pushtet refuzon të hyjë në zgjedhjet e vitit 2021 se nuk i pëlqen dhe presidenti duhet të dekretojë datën e zgjedhjeve. As kërcënimet me luftë ose konflikt civil, si ai që u përgatit në datën 8 qershor dhe që është i dokumentuar. E tha dhe presidenti, nuk është arsye që demokracia do t'i hapë rrugë palikshmërisë, sepse atëherë ne do t'instalojmë precedentin që në demokraci gjërat fitohen me luftë dhe jo me ligj. Ky është fundi i një sistemi normal demokratik.
Po ashtu, nëse pranojmë që presidenti të nxjerrë akte juridike administrative për cilat nuk ka kompetencë, siç është anullimi i zgjedhjeve, mund të gjendemi përballë një realiteti të ri, ku presidenti mund të fillojë të bëjë emërime, të shkrijë institucione apo të shpikë institucione të reja etj. Së fundit duhet ditur se nëse KQZ-ja nuk do ta konsideronte të pavlefshëm aktin juridik të presidentit që e quajnë dekret, atëherë sipas nelin 111 kodit procedurës administrative, këta zyrtarë penalizohen. Ka dhe shumë efekte të tjera shkatërruese deri në kapilar të sistemit demokratik, nëse pranojmë që një president me qëllime të dukshme politike u heq të drejtën 2 milion votuese në pritje të pazarit favorshëm për të. Por do të mjaftonin këto që nëse i hapet rrugë Ilir Metës si dikur Sali Berishës, që vendit mos marrë veten kurrë dhe të hyjmë në spiralen e një anarkie shtetërore nga e cila as lufta nuk na nxjerr dot. Prandaj, të nderuar kolegë, është më mirë të bëjmë betejë ligjore sot në Kuvend me një president që kërkon ta çojë vendin në anarki, se sa të pastrojmë nesër Shqipërinë nga gërmadat e një lufte për pushtet, që nuk do të mbaroj kurrë nëse pranojmë këtë marrëzi të Ilir Metës. Falemderit zoti Braho, fjalën e ka deputetja Elda Hoti. Të nderuar kolegë, të dashur qytetarë. Sot do kisha dëshirë t'ju propozoja ta ndryshonit agjenden. Ju lutem, mos fyeni inteligjencën e shqiptarëve. Askush nuk e beson se e keni seriozisht gjithë këtë tymnaj. Ju keni 30 vjet bashk dhe nuk e lëshoni njëri tjetrin. Ju e zgjodhet president Ilir Metën, pas ju përqafua dhe me Lulzim Bashën në 2017. Ju as nuk keni ndërmend ta shkarkoni dhe thjesht na humni kohë. Ndërsa ne mund të diskutojmë për çështje mallore, si papunësia, emigracioni, pensionet, vrasjet. I gjithë ky teatër i madh për çfarë po ndodh? Sepse në fund Rama dhe Basha do bashkohen kundër të gjithëve. Ambasadori austriak dje tha hapur, çdo 2 vjet, 3 aktor politik luajnë të njëjtën skemë. Njëri bojkoton zgjedhjet, tjetri do të hyjë vetëm dhe një i tretë del dhe shtyn datën. Ua ka kuptuar lojen gjithë bota tashmë. Ndroni skenar, sa aq shumë të lexueshëm jeni bërë, sa nuk ju beson më askush. Për çfarë jemi mbledhur sot? Për të thelluar krizën apo për gjetur zgjidhje? Nëse jemi mbledhur për të thelluar krizën, atëherë shajni presidentin, mallkojeni opozitën, hyni vetëm në zgjedhje, merrni të gjitha pushtetet. Nëse do të merrni përgjegjësinë që ju takon si majorancë, nëse do të marrin përgjegjësinë që na takon si parlament, atëherë duhet të diskutojmë cila është zgjidhja. Dhe zgjidhja duhet gjetur brenda logjikës europiane, jo asaj komuniste. Nuk dua të mbroj juridikisht dekretin e presidentit, se është një debat i pafund dhe i pafrytshëm. Gjykimi për aktin e presidentit i takon gjykatës kushtetuese, nuk na takon neve këtu. Ju duhet të uleni për të organizuar shkarkimin e presidentit, jo për të marrë edhe pushtetet që nuk i keni akoma, por për të organizuar një tërheqje gjithëpërfshirëse, për shpërndar pushtetin që e keni abuzuar dhe për ta quar vendin përpara, drejt paqëtimit shoqëror e pastaj drejt përgatitjes për hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Për këtë arsye, ju kërkoj edhe një herë që të hiqni dorën nga ky emocion i pakuptim dhe të bëni një emocion për mirëkuptim politik, të bëni një emocion me debat për të ardhmen dhe vendit, dhe do kuptoni që është vonë, por ende në kohë për të reflektuar. Edhe pse jemi të vënuar, kemi ende kohë t'i kthejmë shpresën shqiptarëve. Unë pranova të marr mandatin me këtë bindje dhe jam gati të bëj gjithçka që më takon në shërbim të paqes politike dhe sociale të vendit. Çdo ndërkombëtar po kërkon të ndërshkoni peshqit e mëdhej dhe sigurisht këtu ju dhim se të vetja. Për këtë arsye keni ndezur zjarrin brenda Shqipërisë me shpresën se do e shtyni edhe ca kohë mes tymit dhe amullisë. Ka të drejtë Europa dhe Amerika, që as dorë nuk u ashtregon kur ju shikon në rrugë. Sot është një ditë e shenjtë për gjithë besimtarët katolik. Festa është ndojt. Mira persona udhtojnë sot drejt kishës së Laçit. Kulti është ndojt. Falemderit zonja Hoti, koha për ju mbaroi. Fjalën e ka deputetja Lindita Nikola. Të përgatitet deputeti Artur Roshi.
Nderuar koleg, akti i presidentit na jep edhe më shumë të drejtë të vlerësojmë se këto zgjedhje nuk janë tashmë thjesht lokale, por edhe zgjedhje municipale që është vendosur në mbrojtje të kushtetutës dhe drejtës së qytetarëve për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre, dhe një palë tjetër që i ka dalë përballë popullit dhe as e përfaqëson, por as nuk do ta lë të zgjedhë. Pyetja se viti 2016 shënoi vitin kur Shqipëria u bë prodhuesi dhe eksportuesi numër 1 i kanabisit në Europë. Ne qëndruam fort, e denoncuam, morëm kosto politike. U përballëm me ata që thonin ç'të keqe ka të bëjmë pak lek shqiptarët. E vërteta e hidhur është që shqiptarët u sklavruan, që mijëra fermerë u detyruan të punojnë si sklever në tokat e tyre ose u përzun nga tokat dhe kullotat e tyre, që mijëra të rinj u rekrutuan dhe u bën ushtar të mafjes për t'i mbrojtur lëndinat e kanabisit, që qindra të tjerë ju dha detyra të transportimit tyre dhe mijëra të tjerë të shpërndarjes tyre në Europë dhe kthimit parave për t'i pastruar në Shqipërinë e Edi Ramës, ku kriminalët e kapur apo të gjurmuar nga zyrtarët ligjzbatues, nga policit e vendeve europiane, vinin në Shqipëri dhe jo vetëm nuk procedoheshin penalisht, po bëheshin biznesmen, bëheshin parlamentar, bëheshin kryetar bashkish. Nga kanabisi kaluam tek heroina. Nga heroina kaluam tek kokaina. Nga kokaina tek pastrimi i parave të pista. Shqipëria sot nuk prodhon asgjë. Nuk eksporton asgjë me vlerë. Kriza ekonomike që ka mbërthyer vendin shkatërron edhe ato pak bizneset ndershme që kanë mbetur dhe i vën ato me shpatulla pas muri. Cili nga bizneset mund të konkurojë me një kontenjer bananesh që sjell 600 milion euro kokain, 3 fishin e shpenzimeve vjetore të policisë shtetit. 100 milion euro në duart e krimit organizuar i dhan Edi Ramës dhe krimit organizuar pushtetin për të ndikuar tërësisht ekonominë e vendit dhe politikën e vendit. Në këtë mënyrë, në këtë vend të vogël për të bekuar nga Zoti, u azgjësua liria çdo individi për të punuar e për të jetuar me djersën e ballit, sepse asgjë nuk bëhet më në këtë vend pa patur lejen dhe bekimin e krimit, pa patur lejen dhe bekimin e njeriut që e solli krimin pushtet Edi Ramës. Në shkeljet kushtetutës, në shkeljet ligjeve, në shkeljet të çdo norme juridike, çdo kush që kërkon të përparoj e të bëj progres në jetën e tij apo të saj përmes punës ndershme, jetës ndershme, në çdo fushë tjetës, nga fermeri tek sipërmarrësi i vogël, nga profesionisti tek financieri, tek juristi, tek inxhinieri, tek mjeku, gjen dhjetra, qindra, mijëra pengesa, sepse të vetmit që çajnë në këtë Shqipëri të Edi Ramës janë një grusht kriminalësh, një grusht oligarkësh grabitqarë që pastrojnë parat e këtyre kriminalëve dhe përmes tyre kanë kapur të gjitha mediat kryesore në vend, dhe Edi Rama me një grusht ministrash të korruptuar. 3 vite pas kalimit të reformës në drejtësi, Sajmir Tahiri i kapur duke bërë drogën me kushërinë të tij, i ekspozuar si koka e planit famkeq 2016 është akoma e lirë. Procesi ndaj Emiliona Shullazit është bërë si udhëtimi i Odises. Drita e ndajtit i është ulur dënimi, njësoj si një grushti tjetër kriminalësh të rrezikshëm të dënuar për jetë, për vrasje dhe veprat më të rënda të krimit organizuar. Vetëm 8 ditë më parë, gazeta më e madhe, me tirazhin më të madh në Europë, e përditshmja Bild, botoi 5 përgjime zyrtare të prokurorisë shqiptare. 5 përgjime të cilat në pohimin e vetë prokurorisë shqiptare dhe në verifikimin e shërbimeve të specializuara gjermane janë autentike, zyrtare dhe pjesë e dosjes hetimore 339 fraksion 1. Çdo kush u trondit, edhe pse të gjithë e dim se si u bën zgjedhjet e vitit 2017, kur dëgjoj krye kriminalin e shijakut Astrit Avdylajn tek urdhëronte drejtuesit e administratës në qytetin e Durrësit, të drejtorive qendrore dhe lokale, të mblidhnin punonjësit,
ti krefnin veç listat për mbështetësit e opozitës, sepse do vinte ai ti tunte. Çdo kush dëgjoi bisedat e tij për blerjen e votës me funksionarët më të lartë të Partisë Socialiste, për vendosjen e Ilir Ndraxhit në listën e Partisë Socialiste si përfaqësues i bandës Avdylave dhe për pamundësinë e vendosjes së Elton Arbanës si deputet, por që ai lart i kishte premtuar se do të merrte diçka tjetër dhe sot Elton Arbana është kandidati i Astrid Ramës dhe Edi Avdylajt për kryetar të Bashkisë së Shijakut. Të gjithë dëgjuam se si ky kriminal i kërkuar ndërkombëtarisht për trafik heroine dinte me minuta agendën zyrtare, publike dhe vendodhjen fizike, jo vetëm të vartësit të tij numër 1 në Durrës, Vangjush Dakus, bankës personale të Edi Ramës, kraut djathtë të Edi Ramës, të pandashmit në udhëtimet me çartet të Edi Ramës, por dhe të vetë të Edi Ramës. E megjithatë, prokuroria shqiptare e kthyer në një shtojc të Edi Ramës dhe të krimit organizuar, jo vetëm që nuk ndërmori asnjë veprim, por kërcënoi median e huaj dhe median kombëtare dhe urdhëroi për 24 orë ndalimin e botimit të përgjimeve zyrtare, derisa kuptoi që ky ishte një akt i papar, i padëgjuar ndonjëherë në planet me përjashtim të Koreas së Veriut. Kjo është gjendja ku kemi ardhur sot. 10 kryeministra gjatë 3 muajve të fundit kanë dhënë dorëheqjen në Europë dhe në Ballkan. Disa prej tyre për çështje që nuk kanë bën as pak me ta dhe përgjegjësitë e tyre politike. Nikola Gruevski u largua nga drejtimi i qeverisë për të hapur rrugë zgjedhjeve të lira të ndershme për të njimitën e kësaj që kemi parë e dëgjuar deri tani, dhe nëse i përmbahemi asaj që ka premtuar Gazeta Bild, nuk kemi dëgjuar asgjë akoma. I vetmi që qëndron me thonj pas karrikës është Edi Rama. Ndonë se vendi prej 4 muajsh zihen nga një krizë e paprecedent politike, ekonomike dhe sociale. Ndonë se është ai dhe vetëm ai përgjegjësi për këtë situatë. Është ai që i solli kriminalet në parlament, është ai që e ktheu Shqipërinë në hambar droge, është ai që shkeli kushtetutën dhe ligjin për të kapur të gjitha pushtetet, duke përfshirë prokurorinë dhe gjykatat e vendit. Është ai që shkatërroi gjykatën kushtetuese dhe gjykatën supreme për t'i pasur duart e zgjedhura. Është ai që urdhëroi lirimin e kriminalëve më të rrezikshëm dhe uljen e dënimit të tyre. Është ai që i fali çdo pasuri publike oligarkëve të babzitur për të pastruar bashkë me kriminalët parat e pistat drogës dhe parat e pistat korrupsionit qeveritar. Është ai që u kap me aferën tek Unaza 40 milion për 2 kilometra, 30 milion për cilave do të zhdukeshin një kompani fantazëm me letrat falsifikuara të qeverisë amerikane pa asnjë përgjegjës deri më sot. Por me të paktën 3 nëna me këmbë të thyera nga brutaliteti policor dhe 10 të tjera të shoqëruara në polici gjatë muajve të protestës së banorëve të Unazës re. Është ai i cili trimruar nga ndo farsoj njerëzish në ndikimin e tij, cilët nuk e shohin korrupsionin, nuk e shohin krimin, nuk e shohin drogën, po flasin kodra pas bregut, teksa trashen e majmen me verën dhe ushqimet e mira shqiptare në lokale luksoze, jo vetëm që nuk çoj njëri para drejtësisë për Unazën, po kalojnë në aferën e Milot Baldrenit, 260 milion euro për 17 kilometra, në fush 15 milion euro kilometri. Ndërtuesi, një ish deputet i Partisë Socialiste, daja e një ndërtuesi tjetër, që ka marrë po kështu 250 milion koncesion në rrugës Arbërit ku sapo u shemb tuneli. Daja e NIP 500 milion euro, sepse pas tyre qëndron Edi Rama, pas tyre qëndrojnë bandat
që pastrojnë parat e pista të krimit. Ndërkohë gjendja në vend ka arritur në kushtet më të rënda ekonomike dhe sociale. E kam thënë dhe më parë dhe dua ta përsëris se është i vetmi vend në Europë në cilin sot 300.000 qytetarë ushqehen vetëm një herë në ditë, sepse nuk kanë mundësi të ushqehen më shumë, 1 në 10 banorë. 50.000 për tyre janë fëmijë, 60.000 fëmijë të tjerë në moshën 14 vjeç punojnë ilegalisht në punët më të rënda për të nxjerrë bukën e gojës. 500.000 shqiptarë janë larguar nga vendi, 130.000 të rinj janë larguar nga bankët e shkollës, ndërkohë 1 miliard euro janë shpenzuar nga Edi Rama për zyra, për orendi, për karburant për qeverinë, për bileta udhëtimesh dhe për luks për administratën e organizatës kriminale të rilindjes. Shëndetësia falas ka përfunduar në shëndetësinë si frëngu pulën, ku 385 milion euro shkojnë për 4 njerëz, 4 koncesione korruptive, ndërkohë që në pediatri nuk gjendet as paracetamol i lëng, ndërsa urgjencat dhe trajtimi spitalor është kthyer në standardet afrikane të viteve 80. 2.2 miliard euro janë paratë shqiptarëve që Edi Rama ju ka ndarë 10 oligarkëve të babzitur me kosto 5, 10 deri në 15 herë të punimeve sipas manualeve zyrtare të shtetit shqiptar dhe qartësisht në pastrim të parave të pista të krimit. 120 milion euro është fatura e vendimeve të gjykatave për largimet pa drejta nga administrata, faturë e cila vazhdon e rritet nga dita në ditë. Kjo është gjendja vendit, ky është kolapsi në cilin ka arritur një shoqëri që ka toleruar dhe ka mbyllur syt para krimit për tepër gjatë. Por jo më. Ka 4 muaj populli është vetëdijsuar, është quar dhe është bashkuar në një lëvizje popullore, kombëtare dhe europiane që ka një dhe vetëm një qëllim: të kthejë në Shqipëri standardet dhe normat europiane të bashkëtesës demokratike, si garancia vetme që secili të garantojë dinjitetin, lirinë dhe mundësinë për të jetuar normalisht në këtë vend. Në valën e këtyre zhvillimeve, ku kërkesa e parë dhe kryesore është largimi i përgjegjësit për këtë gjendje, krijimi i qeverisë tranzitore dhe rikthimi i legitimitetit politik përmes një parlamenti të zgjedhur nga populli dhe jo nga kriminalët, Edi Rama ka vënë në skenë teatrin e shkarkimit të presidentit dhe zgjedhjeve të 30 qershorit. E gjithë logoreja e sotme e parlamentit i legjitim, e njerëzve të emëruar nga krimi apo të blerë nga krimi, pavarësisht se në cilën anë të korridorit ndarës ulen, e gjithë logoreja ka vetëm një qëllim: të shfokusoj vëmendjen tuaj, të dashur bashkëqytetarë, të shfokusoj vëmendjen e opinionit publik nga fakti që e gjithë Europa dhe bota civilizuar perëndimore e di se ne kemi në krye të vendit një bandit të kapur me presh në duar, një njeri që nuk përfaqëson legitimitet, por ilegitimitet. Një njeri që ka ardhur në pushtet me ndihmën e krimit organizuar, një njeri të zhytur në krim e të kapur nga krimi, dhe ky është Edi Rama. Mos keni asnjë iluzion. Farsa e sotme që u nis për shkarkimin e presidentit përfundoi në rezolut dhe tani po vazhdon të konsumoj orët e pasdites për të shndruar në një qortim dhe një pendim të Edi Ramës, nuk është asgjë tjetër vetëm pjesë e këtij teatri për cilën Edi Rama ka nevojë jetike. Ka nevojë jetike ta largojë vëmendjen nga kriza e thellë ku ju ka zhytur ju dhe familjet tuaja, si përmarrjen, fermerët, shëndetësinë, arsimin, studentët, pedagogët,
elitën intelektuale, artistët, pensionistët dhe voglushët shqiptarë. Ka nevojë të reagoj vëmendjen nga fakti që është kapur duke vjedhur zgjedhjet, që është kapur duke ju vjedhur ju buxhetin tuaj, parat tuaja, pasurit tuaja publike, për t'ja dhënë atë një grushti njerëzish me të cilët ka ardhur në pushtet. I gjithë ky është një teatr që ka për qëllim ta zhvendos aksin e përballjes midis një shumice dërmuese shqiptaresh pa dallime politike dhe një grushti minq të kapur në çarkun e të vërtetës, që duan me çdo kusht të ruajnë pushtetin e paligjshëm dhe pasuritë marramendse që kanë fituar mbi djersën tuaj, mbi gjakun tuaj, mbi xhepat tuaj, mbi tavolinat e zbrazura ku ulen natë për natë fëmijët tuaj, prindrit tuaj. Gjatë 48 orëve të fundit, shumë miq kanë kërkuar, miq të Shqipërisë, kanë kërkuar të mbizotroj arsyeja dhe interesi shqiptarëve, interesi publik, dhe Edi Rama t'i hap rrugë një procesi politik i cili kërkon asgjë më shumë, por asgjë më pak se një standard normal europian, zgjedhje të lira dhe të ndershme, një parlament legjitim nga populli, të popullit dhe për popull, jo nga kriminalët, të kriminalëve dhe për kriminalët. Sfidimi i hapur që Edi Rama bën, përpjekja për të vendosur 30 qershorin në qendër të debatit politik, kur tashmë 30 qershori zyrtarisht nuk përbën më nga pikpamja kushtetuese një datë zgjedhjesh, por përbën nga pikpamja politike dhe njerëzore. Mesarume, kufomën e tij politike dhe organizatën e shpataluar kriminale të rilindjes në panik nga zbulimet e deri tanishme dhe ato të pritshme të aktivitetit tyre kriminal dhe korruptiv. Por ora nuk pret. Koha është e pamëshirë. Ne do të humbim javën e ardhshme për herë të katërt shansin për të hapur negociatat me Europën. Pseja është e shkruar e zezë mbi të bardhë në vendimin e një prej vendeve që e ka zakon të flas hapur dhe shkoqur, mbretërisë së vendeve të ulta. Nuk luftohet korrupsioni, nuk luftohet krimi. Edi Rama është mëse i kënaqur me këtë situatë. Ai e ka tmerr dhe frikë hapjen e negociatave. Ai e ka tmerr dhe frikë hapjen e kapitujve 23 dhe 24, të cilët do të shtrojnë pikpyetjen që është në mendjen dhe gojen e çdo shqiptari, pavarësisht për shkollimit apo informacionet që ka. Qa u bë me Samir Tahiri? Qa u bë me Fatmir Xhafën? Qa u bë me dosjen e Xibrakës? Qa po bëhet me dosjen 339? Kush i mbron Damian Gjiknurin, Arben Ahmetan, Tauland Ballën me shok të kapur në flagrancë në bashkëpunim me krimin organizuar, duke pastruar parat me Toyota Yaris, duke devijuar lumenj për ndërtime për pastrim parash, duke grabitur milionat e shqiptarëve që nuk kanë punë për ndërtuar incenerator, që ndosin ajrin dhe punojnë me 30% kapaciteteve, për të shkatruar shëndetësinë shqiptare. Çfarë po ndodh? Pse nuk po dënohen? Pse nuk po pyeten? Pse nuk shkojnë para drejtësisë? Edi Rama e ka jetike mos hapjen e negociatave. Qëllimi i tij është ta devijojë gjithë debatin politik në diçka pa pikë vlere. Datën 30 qershor, e cila ka të njëjtën vlerë sikur sot unë të shpallja datën 7 korrik si datën e zgjedhjeve parlamentare në Shqipëri. Dhe ju ftoj në këto momente shumë të vështira për vendin. Ta shohim të vërtetën kështu siç është. Ta përbuzim teatrin e propagandës dhe mos sillemi
si ato foshnjët e vogla, të cilave ju tërhiqet vëmendja me një raketake, si kjo që po zhvillohet pak metra prej këtej, pikrisht për të tërhequr vëmendjen tuaj. Së dyti, të mbani fort dhe lart kurajon me cilën jemi përballur me të keqen këto 4 muaj. Rruga që vendi ka përshkruar në këto 4 muaj është e mahnitshme. Kemi qarë errësirën e censurës qeveritare, kemi shparaluar propagandën për 10 milion eurosh që Edi Rama paguan në Europë dhe në Washington për këtë propagandë. I kemi treguar botës se këtu ka një narkoshtet i cili ka kapur të gjitha pushtetet, ka një kryeministër të bërë njësh me krimin, dhe se ka një popull që nuk e pranon këtë. Ka një popull europian që kërkon dhe lufton për standardet, normat dhe vlerat europiane. Ju kërkoj pra të vazhdojmë të jemi bashkë, të jemi gati, të jemi në këmbë, të fortë, kurajoz dhe të vendosur, të bashkuar dhe me pjesëmarrjen më masive për të mbrojtur fatin tuaj, fatin e voglushve tuaj, fatin e Shqipërisë. Orët dhe ditët e ardhshme do të përcaktojnë se si Shqipëria do të jetë në 10 apo 15 vitet ardhshme. A do të jetë ajo Shqipëria e pakicës, se kriminalëve, oligarkëve dhe pushtetarëve të korruptuar me në krye Edi Ramën, që është zot në dhomën tuaj të gjumit, në kuzhinën tuaj dhe tavolinën tuaj të bukës, në shkollat e fëmijëve tuaj, në spitalet e të afërmëve tuaj, në rrugët, sheshet, pasuritë publike të shqiptarëve? A do të jetë Shqipëria në duart e kësaj pakice absolute që e duan Shqipërinë kështu për veten e tyre, të drobitur, të shkurajuar, të vjedhur, të dhunuar, të nënçmuar, të gënjur, të braktisur, të errësuar, apo do të jetë Shqipëria e gjithë shqiptarëve, ku të gjithë kanë mundësitë të gëzojnë pasuritë publike të vendit tonë të mrekullueshëm, ku të gjithë kanë mundësinë për trajtim jo me 2, po me 1 standarde para ligjit dhe para gjykatave, ku çdo kush të ketë mundësinë të jetojë me punë të ndershme dhe me dinjitet dhe të shkojë punë në mbar pavarësisht nga kushdo që qeveris. Dhe vetmja mënyrë për të garantuar këtë është që kushdo që qeveris, për sa kohë që qeveris vetëm për shkak të votës tuaj dhe shkarkohet me votën tuaj sa herë që ju kështu e gjykoni. Kështu funksionojnë vendet e Europës, drejt cilave janë drejtuar miliona shqiptarë këto 30 vite. Këto janë themelet e bashkëjetesës demokratike që bëjnë të mundur që një vend i pasur si Shqipëria, por i vjedhur si Shqipëria, të mos vidhet më, por të prodhojë të mira, mirëqenie, punësim për çdo shqiptar. Kjo nuk do të jetë lehtë. Kjo rrugë nuk do të jetë e shkurtër, por duhet ta fillojmë 1 orë e më parë. Ta fillojmë duke ndërtuar themelet e bashkëjetesës demokratike, pavarësisht përbindjeve tona politike. Të majtet djathtë, shteti vogël apo shteti madh, taksat ulta dhe liri ekonomike apo taksat larta dhe rishpërndarje shtetërore, të jenë qytetarët ata që të vendosin se cila politika publike do të ndjeki qeveria e zgjedhur nga ta, se ku do të shkojnë parat tuaja, se sa do të taksoni do të mbeten në xhepat tuaj dhe ku do të shkojnë ato që taksohen. Kjo mund vi vetëm kur të kemi një kryeministër dhe një qeveri që nuk e ka lidhur fatin me kriminalet, por që e ka lidhur fatin me ju. Kush e lidh fatin me kriminalet, qeveris me kriminalet, vjedh me kriminalet, ndan pushtetit me kriminalet. Ndaj është themelore ta vazhdojmë këtë betejë pa ndalur. Rruga e vetme për zgjidhjen e kësaj krize është vota e lirë, zgjedhjet e lira, një sistem i ri politik me ndarjen dhe balancim të vërtet pushtetesh, me një parlament realisht përfaqësues të vullnetit të popullit dhe jo përfaqësues të vullnetit të kryetarëve të partive, apo aq më pak të krimit të organizuar dhe të oligarkisë. Një parlament i cili nuk kalon ligje brenda natës, vetëm për të vjedhur si tek teatri kombëtar, apo te koncesionet e shëndetësisë, apo te incineratorët, apo te rikthimi oligarkëve grabitqari dividendit brenda natës në mënyrë kushtetuese, antikushtetuese, por me një sistem të hapur, transparent ndaj publikut, të ligjbërjes, për
për cilin arsye kanë propozuar parlamentin me 2 dhoma, ku asnjë ligj nuk kalon dot pa kaluar në të dyja dhomat. Me një president me kompetenca të plota kushtetuese, i gatshëm dhe i aftë të ndalë politikën e çdo grupi njerëzish që mendon se mund dalë mbi kushtetutën, të kap gjitha pushtetet e t'ja nënshtrojë Shqipërinë krimit. Me një drejtësi siç e kemi votuar në korrikun e vitit 2016, që nuk i mbron, por i ndëshkon pushtetarët e korruptuar dhe kriminalët të kapur së bashku duke vjedhur votat dhe duke vjedhur Shqipërinë. Me të gjitha instrumentet ku zëri juaj tjetë forca absolute e vendimarrjes, duke përfshirë referendumet vendore dhe referendumet kombëtare. Unë pres me padurim ditën kur këto dhe shumë ide të tjera që kam dëgjuar nga ju dhe përfaqësues tuaj, se kam fjalën për përfaqësues politik, po përfaqësues të elitës, mendjes e të shpirtit shqiptar, ti diskutojmë, kemi kohën dhe mundësinë të diskutojmë dhe t'i kthejmë në vendime me mbështetje të madhe popullore. Po më parë na pret çuarja deri në fund e betejës, në kushtet kur Edi Rama dhe banda në pushtet e kriminalëve dhe oligarkëve dhe politikanëve të kapur në flagrancë me ta, po shkon drejt konsumimit të qartë të grushtit shtetit, është detyra e çdo shqiptari të bëjmë së bashku atë që bën çdo popull i civilizuar kur kërcënohet me grusht shteti. Të rezistojmë, të qëndrojmë, të luftojmë dhe të fitojmë për Shqipërinë, për demokracinë dhe për të ardhmen e fëmijëve tuaj. Ju faleminderit. Para se të nisim pyetjet, doja ta nisim me kolegun e huaj, me që kemi mik, dhe pastaj të vazhdojmë me I'm sorry if you've already answered this question. We've been watching the statements from Prime Minister Rama, from your rallies and speeches, and of course President Mehta's recent position. But nothing seems to have changed ultimately. Positions have been stated, but Prime Minister Rama insists the still happen on June 30th. I want to ask, other than boycott those elections, what do you think that you can do that doesn't polarize and endanger public security, which is what the President is worried about, and what do you think will happen on that day, on June 30th? Thank you. Thank you for your question. A lot has changed in the past week, and certainly a lot has changed, dear sir, since last time we saw each other and you interviewed me. What has most significantly changed is that June 30 is not anymore a constitutional date of elections. As of Monday, the decree of the President has been published and has taken effect. In the current situation, where Albania, as no country in the history of parliamentary republics, is left without a constitutional court, there isn't a single authority above the authority of the President to decide on a matter that the President exclusively has been bestowed with. We have, in the words of our international friends, a new political situation in the country since the decree of the President to cancel June 30. This new political situation was perceived by some as a chance to bring the government, the illegitimate government of Edi Rama, to the understanding that now it is time to resolve this confrontation between a handful of corrupt politicians, organized crime bosses, and government cronies, and the rest of the Albanian people, to an end through a political solution. Here, too, there is a new change. Something has changed. Not for us, but for those who have had illusions as far as Mr. Rama's motives are concerned. Mr. Rama
has, as you said that he will press with a process that is by now not only discredited as illegal and criminal, but also as anti-constitutional. This means that Albania is going towards the condition of a coup d'etat. I have, during this press conference, called upon my citizens to ready ourselves to do whatever European people are forced to do when they are faced with the prospect of an effective coup d'etat. I have full confidence that the power of unity will prevail over the power games that Mr. Rama and a handful of criminals are playing at the expense of the constitutional order, democracy, and peaceful democratic coexistence. You have a follow-up question, sir? Okay. Does this mean that you will mobilize people to actively resist the implementation of elections on June 30th? It is of fundamental importance for you and your viewers to understand that there are no elections on June 30th, neither legally nor constitutionally. Whatever process is planned by people who should have been behind bars for offenses as grave as drug trafficking and women trafficking, but instead are running for mayor or are running campaigns on behalf of Mr. Rama's group, whatever process is planned, it does not resemble elections formally, substantially, and definitely not constitutionally. So, if there is an insistence of this group of people to proceed in the current conditions with a sham, a fake process of voting, this and the other steps that have been taken and are being taken are tantamount to coup d'etat, and the political opposition will call upon the people of Albania to do nothing less and nothing more than what civilized Western societies would do in similar conditions. Well, you are a European citizen. What would you do if in your country the Prime Minister illegally occupied the judiciary, occupied powers that do not belong, parliamentary powers that do not belong, killed the Constitutional Court and the Supreme Court, was caught stealing the elections with organized crime bosses, was exposed as such through official tapes of the anti-mafia prosecutors by international media, by the largest newspaper in Europe, Bild, ran some of these people that were exposed, that should have been in jail, as mayors, mobilized the power and the money of organized crime bosses to support them, and refused to obey a presidential decree that June 30 is not anymore an election day. So, you have time to think about what the reaction of your people would be, and I have the time to profit from that to enrich my understanding and my recommendations to the Albanian people for the way we should react. Që kryeministri u tërhoqi nga shkarkimi I presidentit Ilir Meta, ashtu siç në fakt ju e paralajmëruat pak ditë më parë. Anisa është fare e thjeshtë dhe e qartë, siç ju thash më përpara dhe siç po ju them dhe sot, e gjitha kjo është një teatr banal, është një telenovel që Edi Rama po e vendos para shqiptarëve për të hequr vëmendjen nga problemet që sapo parashtrova. Edi Rama është kapur në flagrancë duke bashkëpunuar me krimin organizuar për të vjedhur zgjedhjet e vitit 2017, është kapur dhe është ekspozuar para gjithë kancelarive perëndimore si një kryeministër ilegjitim, një qeveri ilegjitime, një parlament ilegjitim, në kushte normale, ballkanike, jo europiane, se europiane duhet të ishte në burg tani, në arrest. Duhet të ishte në arrest. Po të ishim kushte europiane, ky kryeministër sot duhet të ishte në arrest. Por në kushte ballkanike, ky sot duhet të ishte një njeri I larguar nga detyra e kryeministrit për t'i hapur rrugë një zgjidhje politike. Pra, kjo është zezana cilës do t'i ikje Edi Rama. Kjo është gjendja e vendit. Kjo është kriza që ka shkaktuar pasojat për gjithë qytetarët. Dhe pikrisht për t'i ikur kësaj, dhe për t'i ikur kësaj përgjegjësie dhe për t'i ikur fatit të pashmangshëm që pret
çdo tiran të korruptuar, ka vendosur telenovelën President 30 qershor. Do të dështoj, siç po dështon pjesa e parë e telenovelës, do të dështoj dhe pjesa e dytë e telenovelës. Edi Rama do t'jap përgjegjësi për të gjitha ato për cilat tashmë është kapur dhe është ekspozuar. Largimi i tij është i panegociueshëm dhe është vetmja rrugë politike për të zgjidhur krizën në vend. Yıldız Mitro, Televizioni Klan. Zoti Basha ju thatë që përpjekja e kryeministrit për të shkuar në zgjedhjen e 30 qershor në fakt ka një qëllim. Sipas jush, kjo bëhet në mënyrë që kryeministri të negociojë për kokën e tij. Por nga ana tjetër kryeministri ju akuzon ju se mos pjesëmarrja në zgjedhje sipas tij bëhet pasi ju i drueni reformës në drejtësi. A flën në fakt lepuri tek reforma në drejtësi? Dy gënjeshtat e Ramës janë që kjo po bëhet për të dëmtuar Shqipërinë dhe jo Ramën, dhe e dyta se kjo po bëhet për të ndalur reformën në drejtësi. Sa për të parën, përgjigjen fatkeqe e kemi marrë tashmë prej orësh nga Parlamenti holandez. Shqipërisë nuk i japin negociatat sepse nuk lufton krimin dhe nuk lufton korrupsionin. Kjo besoj është e qartë apo jo? Të holandezët e kanë zakon flasin drejt për drejt dhe me pak fjalë. Ju e dini, unë i njoh mirë. Ndërsa pjesa dytë është një gënjeshtër të paktën 2 vjeçare e Edi Ramës. Sa herë Edi Rama është kapur në skandale që do të detyronin çdo kryeminist të jepte dorëheqjen. Ka thënë kjo bëhet për të penguar reformën drejtësi. U kap me skandalin e Xibrakës, tha po pengoni reformën drejtësi. U kap me Sajmir Tahirin, tha po pengoni reformën drejtësi. U kap me Fatmir Xhafën dhe vllajën e tij trafikant droge, tha po pengoni reformën drejtësi. U kap duke mbrojtur Rahman Rajën dhe duke kthyer gjithë shtetin kokë poshtë për ta çuar në azil nën komisar Nuhun, të cilit ju vu pistoleta në kokë nga Rahman Raja dhe Tauland Balla me shok për të mos zbatuar ligjin, tha po bëhet për të penguar reformën në drejtësi. U kap me aferën e Unazës, tha po bëhet për të penguar reformën në drejtësi. U kap me Milot Balldrainin, po bëhet për të penguar reformën në drejtësi. Kjo reforma në drejtësi ka një dhe vetëm një qëllim, që në të gjitha këto raste njerëzit përgjegjës të paktën të pyeteshin dhe pastaj të procedoheshin, të ngriheshin akuzat, të shkonin para gjyqtarëve, të shkonin prapa hekurave. Pra, për këdo që ka dy fije mend për të menduar, jo thjesht për dëgjuar me gojen hapur si peshk, se çfarë ju thotë Edi Rama, kuptohet që i vetmi person i interesuar për të ndalur reformën në drejtësi ose për ta kapur atë plotësisht, është i njëjti person që shkatroi gjykatën kushtetuese, është i njëjti person që shkatroi gjykatën e lartë, është i njëjti person që shkatroi prokurorinë e përgjithshme duke emëruar në kundërshtim me kushtetutën një prokurore të përgjithshme, të përkohshme, antikushtetuese që po mbush 2 vjet në detyrë, është i njëjti person që urdhëroi këtë prokurore të emëronte një tjetër prokurore e cila duhet ishte në burg sepse është kapur në flagrancë duke marrë 50.000 euro për të liruar kriminal, për të mos thënë që duhet ishte pushuar kur ju grabit 2 herë posta e Durrësit dhe e vuri në krye të krimeve të rënda, pikërisht për të mbyllur 339-ën, për të mbyllur 184-ën, për të mbyllur dosin e Xibrakës, për të mbyllur apo kontrolluar hetimin ndaj Sajmir Tahirit, për të mbyllur apo kontrolluar hetimin ndaj Geron Xhafës. Ky është i vetmi njeri që nuk e do reformën në drejtësi dhe emri i tij është Edi Avdylaj ose Astrit Rama. Sepse të dy sot janë një, nuk janë veç e veç, janë një. Janë një kanë qenë gjithmonë. Zoti Basha, Marsi Qerma nga Zjarr Televizion. Ju keni kërkuar largimin e kryeministrit Rama si kush për të ulur në dialog, por edhe sot kryeministri vërtetoi që nuk do të largojë dhe nuk ka ndërmend të ikë. Çfarë do të bëni ju për ta zgjidhur krizën politike? Dhe e dyta, për aq kohë sa ju e konsideroni parlamentin ilegjitim, ashtu sikurse thatë edhe për gazetarin e Al Jazeerës për gjithë faktet që ju përmendët, a do t'i kërkoni dhe a i keni kërkuar presidentit shpërbërjen e tij? Unë nuk i kam kërkuar asgjë dhe nuk do t'i kërkoj asgjë presidentit të Republikës. Sepse unë nuk besoj se zgjidhja e kësaj krize
vjen përmes akteve të Presidentit të Republikës. Edi Rama ka faktuar që nuk do t'ja di për kushtetutën, nuk do t'ja di për ligjin, nuk do t'ja di për gjykatat, nuk do t'ja di për drejtësinë, nuk do t'ja di as për miqtë ndërkombëtar. Kjo për një arsye të thjeshtë është njëri i kapur në krim. Dhe i kapur nga krimi. Është edhe i zhytur në krim dhe në korrupsion, është dhe i kapur nga krimi. Ndaj, e vetmja forcë që mund ta ndalë rënien përfundimtare të kësaj shoqërie nën tiraninë e krimit, korrupsionit, me në krye një ilegjitim si Edi Rama, është forca e njerëzve të bashkuar. Kështu ka ndodhur kudo ku shoqëritë të civilizuara janë përballur me sprova të tilla. Kështu po ndodh dhe këtu. Ndaj ftesa ime ndaj çdo qytetari është heq çdo iluzion se do të ketë një zgjidhje deus ex machina me dorën e Zotit. Natyrisht dorën e Zotit e duam, e urojmë, i lutemi dhe i shprehim falënderimet tona. Por, siç thot ajo thënia vjetër shqiptare, duhet dhe dora e çdo shqiptari të ndershëm, të cilët në këto 4 muaj kanë zgjuar vetdijen e shqiptarëve, kanë rikthyer kurajon qytetare dhe jam i bindur do të jenë forca e papërballueshme dhe e pandalshme e kësaj bande kriminale që po shkon drejt grushtit të shtetit. Everest dhe Radio Televizioni ora. Zoti Basha, presidenti ka nisur konsultimet me partitë politike për një datë tjetër, pra një datë re për zgjedhjet. Çfarë do t'i parashtrojë Partia Demokratike presidentit dhe a keni ju një datë për këtë? Dhe një pyetje dytë. Do të preferoja të përgjigjem kësaj pyetje kur të vijë moment, sepse besoj që sot kemi folur gjëre gjatë për çështje të aktualitetit dhe kur të vijë aktualiteti kësaj do t'i përgjigjem, por një gjë po ju them që sot nuk është çështje date. Edhe një pyetje dytë. Zoti Basha, para disa ditësh, rreth një muaj më parë, Partia Demokratike ka parashtruar dhe ka publikuar një platformë të qartë për zgjedhje të lira dhe ndershme. Në kushtet kur situata politike është e tensionuar dhe ju thatë po shkojmë drejt një grushti shteti, a është e gatshme Partia Demokratike të lëvizë nga qëndrimi i saj në qoftë se kryeministri do ta pranojë këtë platformë, por pa dhënë ndërheqje nga posti i tij? Problemi ka nisur me një njeri që ka ngritur një sistem kriminal në vend. Ai që ka shkaktuar problemin nuk mund të jetë zgjidhja e problemit. Paketa pikrisht të synon, sepse vetëm largimi i tij nuk e zgjidh problemin, e ka ngritur. Ingranazhet e krimit funksionojnë. Dhe këto i mban bashkë Edi Rama. Tani, këti që ka ngritur makineri kriminale, që i ka sjell kriminalet në parlament, që i ka bërë Shqipërinë kanabistan, pastaj i ka kaluar tek heroina dhe kokaina, ju ka bërë shesh ndërtimi për pastrimin e parave të pista, ju ka dhënë koncesionet, ju ka dhënë taksat e shqiptarëve, ju ka dhënë tenderat, tani ti themi ne shiko, kemi këtë platformën ne, a nuk e ndalë ti këtë makinerin që të prodhon të 100 milion euro, që t'je pushtet, pa vota, që të ka dhënë mundësin të shkatrosh gjithë institucionet e shtetit, që të ka dhënë miliona euro për të lobuar, për të bërë bardhën të zezë dhe të zezën të bardhë, dhe për të bërë trurin dhalla atyre që nuk e njohin Shqipërinë dhe flasin kodra pas bregut. Pse nuk e lë këtë makinerin ti dhe na lënë të votojmë si njerëz, si europian dhe ne, se s'po kërkojmë më shumë. Ky është propozimi. E kuptoni sa qesharak është. Pa largimin e Edi Ramës, makineria do të vazhdojë të bëjë atë për cilën është ndërtuar, të vjedhë shqiptarët, të dhunojë zgjedhjet dhe ta mbajë Shqipërinë në fjalët e Departamentit Amerikan të Shtetit, bazë operacionale të rrjedhave kriminale nga Amerika e Veriut në Amerikën e Jugut, nga lindja mesme në Europë. Ikja e Edi Ramës është vetëm fillimi. Shkatrimi kësaj makinerie është garancia për zgjedhje të lira dhe ndershme dhe platforma jon synon pikërisht këtë. Shkatrimin e kësaj makinerie dhe kjo vetë nuk mjafton, sepse në vend saj ne duam me gjithë shqiptarët e ndershëm të ngrejmë themelet e bashkëjetesës demokratike sipas standardeve dhe vlerave europiane për cilat padarastin të shprehen pak më sipër. Ambrose Meda nga Fox News. Zoti Basha, ditën e protestës, më datë 8 qershor, ju keni tërhequr njerëzit nga parlamenti pas thirrjes së presidentit Ilir Meta. Ndërkohë nuk ka një datë tjetër për protestën e radhës opozitës. Kjo pauzë dhe kjo klim relaksuese është në funksion të një marrëveshje? Dhe pyetja e dytë, kryeministri Edi Rama në një nga Po. Jo, nuk ka marrëveshje me Edi Ramën. Nuk do të ketë marrëveshje me Edi Ramën. Largimi i Edi Ramës është i panegociueshëm. Nuk ka pauzë. Nuk ka për të pasur pauzë. Protestat do të vazhdojnë.
kanë vazhduar dje në Lushnjë, po vazhdojnë sot, ndërkohë që ne jemi këtu në Librasht, dhe do të vazhdojnë në Tiranë më fuqishëm se kur më parë, sepse është detyra e qytetarëve të mbrojnë shtëpitë e tyre, të mbrojnë kushtetutën dhe rendin demokratik. Në pyetja e dytë, kryeministri Edi Rama në një nga takimet elektorale ditët e fundit u ka akuzuar se po bën një gjyqje publike pa pasur hetime, referuar çështjes së Bild, ndërkohë që vetë jeni hetuar, po hetoheni në SBA për $1 milion, të cilat nuk dihet se nga erdhën, thot ai. A është vërtet që ka një hetim ndaj jush? Jo, nuk thot ai, nuk dihet nga erdhën. Thot kryeministri Edi Rama. Nuk dihet nga erdhën. Çoj deri në fund. Kështu është deklarata e kryeministrit, unë referojmë kësaj deklarate, a ju akuzon për lidhje financim rus, po ju referojmë kësaj deklarate. Themi tamam gjë, thotë Partia Demokratike merr lek nga rusët, thotë ai. Këtu e thot Rama. Tani ti ekzaminojmë pak faktet. Thjesht fare. Cili është shteti më prorus në Ballkan? Mos më zgënjeni. Serbia, Republika e Serbisë. Cili është presidenti i Republikës Serbisë? Si e ka emrin? Aleksandar Vučić. I cili e konsideron Putinin vëllain e tij të madh. Cila është marrëdhënia midis Edi Ramës dhe Aleksandar Vučić? Është marrëdhënia që çoi deri në tentativën e çmendur për destabilizuar Ballkanin, për të ndryshuar kufit, për të coptuar Kosovën, vetëm e vetëm për të rrequr vëmendjen nga kriza politike që Edi Rama ka në Shqipëri dhe nga problemet që disa nga protagonistët e tjerë kanë në shoqëritë e tyre. Nëse ka një skenar rus për Shqipërinë, zbatuesi këtë skenari rus e ka emrin Edi Astrit Rama Avdylaj. Sepse nuk ka investim më të madh për të destabilizuar Shqipërinë se sa ta shkrish shtetin në një me krimin. Të tjerat që ai thot dhe broçkullit në përmitingje janë broçkulla të shtrenjta, të paguar me parat tuaja. 10 milion euro. 10 milion euro të besos me shok, se përmenda kot beson atë ditun. Po do dalin dhe këto. Dhe shpresoj që nuk do dalin thjesht në artikujt gazetave amerikane. Po shpresoj shumë që do dalin në një komision hetimor të Kongresit Amerikan. Klajdi Bodri News 24. Ju thatë zoti Basha që nuk do të ketë marrëveshje me Edi Ramën, por nëse presidenti i Republikës do t'ju ftojë në një trestë të përbashkët, do t'uleni me zotin Rama për gjetur një zgjidhje për krizën, duke qenë se nuk pa komunikim. Nuk ka asnjë ulje me Edi Ramën sa kohë që Edi Rama është kreu i qeverisë ilegjitime. Pas publikimit të përgjimeve të gazetës Bild, kryetari i Komisionit Ligjeve zoti Ulsi Manja u shpreh se këto përgjime kanë dalë nga selia e Partisë Demokratike dhe janë dhënë gazetës gjermane. Ai ka disponuar Partia Demokratike këto përgjime zoti Basha, duke qenë se Ulsi Manja është në konflikt interesi sepse duhet të ishte një nga të pandeurit kryesor të dosjes 184 të shitblerjes së votave në Dibër. Po i ka Partia Demokratike këtë përgjime duke qenë se i ka pranuar. Unë të them ai do të ketë prapa ekurave, ti më thua komento mbi çfarë thot ai. Mos më vën këtë pozitë. Sigurisht jo. Partia Demokratike dhe unë jemi tronditur nga këto përgjime në të njëjtën masë si gjithë secili prej jush. Ju thatë në fjalën tuaj që 48 orë të fundit shumë miq Shqipërisë kanë kërkuar që të mbizotrojë arsye nga ana e kryeministrit për zgjedhjet lire të ndershme. Por në fakt, nga qëndrimet e ardhura nga Brukseli, referohem këtu zonjës Koçiançish dhe kreut ose Boris Lajçak, i kërkohet Shqipërisë që zgjedhjet të mbahen brenda fateve ligjore dhe kushtetuese. Cilët janë këta miq? Shqipëria ka shumë miq, disa janë të pa informuar dhe po informohen, disa janë të informuar dhe po veprojnë, jo çdo kush zgjedh ta bëjë këtë në mënyrë mediatike. Rruga për të shmangur konfrontimin total dhe të pakthyeshëm midis Bashkimit Popullor dhe narkoshtetit, rruga e betejës finale për të mos lejuar narkoshtetin triumfoj mbi demokracinë përmes një grushti shteti, është e pandalshme. Faleminderit. Keni pyetje tjera? Po.
Elis Memelli, Zjarr Televizion. Zoti Basha, dhe pse ju keni deklaruar se opozita do të bllokojë zhvillimin e zgjedhjeve në 30 qershor, majoranca është duke zhvilluar takimet e saj elektorale. Keni një strategji ose një aksion se si do t'i bllokoni zgjedhjet në 30 qershor? Për të bërë sesionin e strategjisë opozitare, po t'jesh i sigurt që opozita, Partia Demokratike dhe qytetarët kanë forcën, kurajën dhe vendosmërinë për të mos lënë që Shqipëria të kalojë në kushtet e grushtit të shtetit. Ka televizioni Tema. Zoti Basha, më datë 23 dhjetor 2003, gjykata kushtetuese ka marrë një vendim, numër 38, e cila thot që dekretet e presidentit në këtë rast mund të Nuk jam këtu për të folur për dekretet e presidentit, sapo ju thash që kjo është një telenovel që luhet me qëllim që ta heqë vëmendjen nga situata e rëndë politike në vend. Kështu që për çdo pyetje që të keni për juristët, do t'ju vënë në dispozicion juristët e Partisë Demokratike. Zoti Basha, ju thatë që nuk do uleni me zotin Rama, po do shkoni tek presidenti për të konsultuar mbi konsultimet që i bë me gjitha partitë politike? Në qoftë se ftohem, patjetër që do të shkoj. Faleminderit. Ditë para ditës shpallur zgjedhjeve është e paprecedent. Dekreti si i tillë është kërkesë e mirëfillt për të ndaluar procesin zgjedhor të nisur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Përpjekja e presidentit nuk mund të dalë nga konteksti i krizës politike në vend. Ai ka arsyetuar se nuk mund të ketë zgjedhje kur një pjesë e opozitës nuk merr pjesë në të. Politikisht nuk e kontestoj, por juridikisht ky veprim i presidentit do të kishte kuptim po të ndodhte më parë, në periudhën e regjistrimit partive në zgjedhje. Presidenti ka ushtruar një të drejtë të cilën nuk e gjen të shkruar në kushtetutë. Çdo votues që ka hedhur votën për djathtën politike në Shqipëri ka një ankth që duhet respektuar. Errësira e vërtet nuk është ajo që njohim, por bindja që krijohet se drita nuk do të vijë. Sot pakush ditë shpjegoj se si mund plotësohen kërkesat e përfaqësuesve të opozitës, e cila ka dorëzuar mandatet e përfaqësimit në Kuvendin e Shqipërisë. Zgjedhjet lokale 30 qershorit janë një detyrim, e jo dëshirë e Partisë Socialiste. Opozita u largua nga Kuvendi i Shqipërisë me vendimarrjen e vet. Ajo justifikoi këtë veprim me akuzën e manipulimit të zgjedhjeve politike të vitit 2017, afërsisht 2 vjet pas mbarimit të zgjedhjeve. Opozita kushtëzon negociatën politike me largimin e Partisë Socialiste nga qeverisja e vendit dhe krijimin e një qeverie tranzitore. Kuptimi i qeverisë tranzitore është dorëzimi i pushtetit në tavolinë. Aktualisht protesta e opozitës jashtëparlamentare është një palë politike që di vetëm çfarë nuk do. Kriza politike nga bojkoti i zgjedhjeve lokale po zhvendosit në të qenit politike në krizë të sistemit. Kriza e krizës politike është se opozita aktualisht ka fokusuar politikën e saj me emrin e Tiranës. Në marrëdhënie me të, opozita ka bërë një gabim. Ky është ndërtësimi i tij. Ta trajtosh atë si një politikan të dështuar dhe ta shpallësh se me të nuk hyn në zgjedhje ka një kontradikt domethënëse. Si rregull, përballë të dështuarit fitojnë zgjedhjet. Politikanët e opozitës nuk janë sot të mjaftueshëm me urrëtitjen për Edi Ramën. Problemi i qëndron në aftësinë e tij, e cila ja u ktheu dialogun në dobësi. Të nderuar kolegë, Shqipëria rrezikon të bjerë në informalitet legal në mungesë të zgjedhjeve. Teknikisht zgjedhjet pa opozitën nuk mund të konsiderohen normale dhe ne rrezikojmë degradim në regjim. Kjo situatë në fakt nuk është produkt, por pasojë e vendimeve të opozitës jashtë kuvendit. Ajo e vlerësoi bojkotin si mekanizëm për të shkuar në zgjedhjet e përgjithshme të parakohshme. Kriza aktuale është pasojë një politike opozitare që vepron sipas parimit, të gjitha ose asgjë. Ky është gabimi i rëndë. Arsyetimi se Shqipëria rrezikon një regjim antidemokratik se sot nuk ka funksionale 2 gjykatat kryesore të vendit, atë kushtetuese dhe atë të lartë, është e drejtë në atë pjesë që duket. Mungesa e gjykatash kushtetuese dhe asaj të lartë është i përkohshëm. Kjo situatë juridike erdhi nga vullneti i përbashkët i Kuvendit të fundit, i cili votoi unanimisht ndryshimet kushtetuese për reformën e drejtësisë. Reforma që u prodhua ishte sa strukturore, aq edhe dramatike. Ajo ka dhe do të ketë suportin e fortë të miqve tanë. Të nderuar kolegë, Partia Socialiste i duhet të negociojë krizën aktuale edhe me trupën parlamentare që ka hyrë në kuvend nga listat zvendësuese të opozitës. Çdo vendimarrje në një republikë parlamentare duhet kalojë nga votimi në Kuvendin e Shqipërisë. Sot politika në mungesë të gjykatës kushtetuese nuk ka mundësi legale të diskutojë si negociat afatet e Kushtetutës Republikës Shqipërisë për zgjedhjet. Por ky kuvend e ka të drejtën të ndryshojë Kushtetutën, bazuar mbi këtë eksperiencë negative që po ndodh. Grupi i opozitës në kuvend duhet respektuar për propozimet e tij për ndryshimin e sistemit elektoral. Pavarësisht se me deputet të rinj, ata kanë të drejtë japin historisë së këtij kuvendi, vendimet dhe vlerësimin publik për to. Dekreti i presidentit duhet regjistruar si një akt jo kushtetues
dhe jam pro rezolutës së propozuar për këtë qëllim. Mendoj se Presidenti i Republikës ka gabuar. Ai ka krijuar një problem i cili vetëm ka pohuar krizën aktuale, por jo zgjidhjen e saj. Qëndrimi i Kuvendit sot ka rëndësi, pasi ne jemi një republikë parlamentare dhe ai është institucioni më i lartë vendimarrës. Ilir Meta është zgjedhur president nga Partia Socialiste. Ai është produkti ynë. Ky diskutim i sotëm është treguesi përgjegjësisë sonë ndaj publikut dhe vendit. Zgjidhja është tek vajtja tek kutia e votimit dhe zbatimi i kushtetutës. Nëse opozita do të fitonte tek kutia e votimit të zgjedhjeve lokale, atëherë Partia Socialiste nuk ka pse të qëndrojë më në pushtet. Nga vota erdhëm, nga vota duhet ikim. Ju falenderit. Faleminderit zoti Majko. Fjalën e ka deputeti Ligorash Karamelo, të përgatitet deputeti Muslim Murizi. Zonja drejtuese e seancës, të nderuar kolegë deputetë, dashur qytetarë. Dekretimi i datës 30 qershor si datë kushtetuese e zgjedhjeve lokale nga presidenti i vendit dëshmon intensifikimin e marrëzieve që po shënon këtë vit jeta politike në vend. Ky veprim i paparë dhe i padëgjuar i president që do hyjë në histori si risi e devijimit flagrant nga zbatimi i detyrimit të kushtetutës, për mendimin tim nuk është as i rastësishëm dhe as i papritur. Nuk është i rastësishëm sepse mënyra se si ai është zgjedhur nga Kuvendi, mënyra se si është zgjedhur deri më sot presidenti i Republikës në shumicën e rasteve është karakterizuar nga pazare politike, nga skenare të përfolur, nga gjoja ruajtje të ekuilibrave politike dhe përjedhoi të agri personalitetit thjesht në përkembur dhe integriteti i postit më të lartë politik në vend është përçmuar. Kjo majorancë ka një përgjegjësi të veçantë në zgjedhjen e presidentit aktual. Dhe kryeministri sot duhet kishte kërkuar falje popullit për zgjedhjen e bërë për shumë arsye, rrjedhoje të cilave është edhe akti që nxiti këtë mocion. Ne me drejt sot flasim për shkeljet të kushtetutës, por sa pazare janë bërë nga ky kryeminist dhe nga liderit së sotëm politikë në kurrizë të kushtetutës. Prandaj dhe sot kemi ndekun e thellë midis forcave politike dhe liderëve të tyre nga një anë dhe popullit nga ana tjetër, të cilët e kanë humbur besimin te kjo klasë politike, sepse pikërisht këta mendojnë vetëm për pushtetin, për kariket e tyre dhe jo për problemet dhe hallet e njerëzve. Veprimi i presidentit nuk është as i papritur, sepse presidenti nuk reagoi ashpër as kur opozita dogje mandatet, as nuk përkrau zëvendësimin e deputetëve nga listat, jo më ta stimulonte atë siç bëri komuniteti ndërkombëtar. Bile këtë kuvend e quan jo funksional. As nuk dënoi bojkotimin e zgjedhjeve lokale, duke ri këto që bien ndesh në parimet e bazë demokracisë. Pra priti kohën e dur për të sulmuar dhe siguruar gjahun e tij me kurthe dhe alibi, çka ekspozon presidentin të rësisht si të njanshëm. Si mund të etiketosh 30 qershorin për mungesë pluralizmi, kur askush nuk pengoi askënd të marrë pjesë në këto zgjedhje? Një filozof i lashtë grek, etrit e demokracisë, ka thënë se i demokratia i postirizitus parondes. Demokracia mbështet ata që marrin pjesë. Ata që nuk marrin pjesë i shpërfill. Nuk mund të shndrosh dekretin e presidentit në një lloj kungulleshkash për hatrin e qevmbetur e politikë. Prandaj kushtetuta i shpreh qartë dhe mbron fort rregullat dhe lojës politike. Si mund ta thuash e dekretoi datën e zgjedhjeve për të ruajtur unitetin e popullit, kur mbas firmosjes së aktit demonstros simbole nacionaliste? Na ke ofenduar zoti president, minoritetin etnik grek dhe gjithë minoritetet që jetojnë në harmoni të plot me shumicën. Kërkon me dekretimin që të shuash zjarrin e përplasjes civile, por në çast ndes zjarrin e urrëties etnike. Deklarove më tej duke hedhur vellën patriotike do të mbrojë kushtetutën me shqiptari. Kushtetuta nuk mbrohet as me shqiptarizëm, as me helenizëm, as me amerikanizëm apo izëm tjetër. Mbrojtja më e mirë dhe vetëm e kushtetutës është zbatimi rigoroz i saj. Nëse ke plane të tjera për krijimin e institucione paralele, për mbivendosje data zgjedhjesh, për stimulimin e anarkisë dhe zbejnë e reformës në drejtësi, bërë mirë të heqësh dorë nga skenaret të tilla. Faleminderit zoti Karamelo. Fjalën e ka deputeti Muslim Murizi. Të përgatitet ministrja Besa Shahini. Faleminderit zonja drejtuese e seancës, nderuar kolegë, nderuar qytetar. S'pari desha të sqaroj që nuk jam këtu as për të bërë gjykatën dhe të shpall metën armik, as për të marrë përsipër rolin e avokatit dhe të bëj metën viktim apo hero për atë që ka bërë.
Më së pari desha të sqaroj qytetarët shqiptarë që prej 5 ditësh mendojnë që kush e di se çfarë po ndodh në këtë rezolut që është përgatitur nga grupi PS-s. Me lejoni të lexoj vetëm paragrafin përmbyllës kësaj rezolute, ku thuhet: Kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje presidentit të Republikës të reflektojë duke kthyer institucionin e presidentit në kufijtë e kompetencave të njohura nga kushtetuta dhe të mos ndërmarrë asnjë vendim tjetër në shkelje flagrante të kushtetuese. Pra kjo është përmbyllja e kësaj rezolute. Fjalë për fjalë për kthyer në atë që kemi parë gjatë 29 viteve të pluralizmit, nuk është as më shumë dhe as më pak se i farë fletë rufeje në emër të frontit, ose i afat 24 orësh apo 48 orësh për metën, si që i dha byroja politike me meçeut para se të vriste vetën, nuk e uroj që të ndodhi akti i fundit me presidentin e dal nga kjo sallë me 71 vota të këtij krahu këtej, sepse krahu i djathtë ishte i dal nga kjo sallë në 2017. E vërteta e hidhur e postkomunizmit në këto 29 vite të politikës shqiptare, por kryesisht e elitave vendimarrëse politike, ka qenë që kur këtë vend nuk e kanë qeverisur as me ligje, as me kushtetutë, por e kanë qeverisur me pazaret, pista, të cilat kanë dashur t'ja u paraqesin qytetarëve shqiptar si marrëveshje. Kur s'ka patur marrëveshje për interes qytetarëve shqiptar, vetëm pazare në kurriz qytetarëve shqiptar për të ndarë këto karrike që janë këtu mrapa dhe pas tyre taksat e qytetarëve shqiptar që këta këtu mrapa kanë drejt firmosin të ndajnë për gjithë secilin nga ata që kanë patur pushtet në këtë sallë. Ndarja e karrikët pushtetit është halli i madh edhe në këtë dekret të çdekretimit të dekretit datës 5 nëntor. Unë nuk di pse është gjithë kjo sakëlldi, as nga ata që na dalin këtu na bëjnë moral që si antikomunist e kanë kapërcyer 10 herë Ilberit, as nga ata që mendojnë që do të fusim metën burg apo ky është plumi i fundit për armikun dhe meta pas kësaj merr fund. Kur Rama i ka dërguar në këto 3 javë 7 letra mirë kuptimi Bashës, unë besoj që edhe meta ka pas drejt të dërgojë letër të atij lloj varianti Klement Zgurit. Fakti që në kushtetues ka asnjë rresh që përmend fjalën çdekretim të dekretimit, quheni si letër që i drejtohet Klement Zgurit. A e ka marrë në konsiderat Klementi? Sa që ka marrë Basha 7 letrat e Ramës. Da unë nuk shoh që ka në qamet madh rreth kësaj situate, cilën më shumë se sa letra e firmosur nga Meta në emër të karrikës kryetarit të shtetit, shqetëson realisht klasën politike shqiptare. Kur i është dash për të nda pushtet dhe për të vjedhur taksat qytetarëve shqiptar, jeni marrë vesh në këtë sallë aq perfekt sa ju kanë pas zili dhe parlamente homologe të vendeve fqinje apo të Bashkimit Evropian. E keni filluar nga 91 kur bot qeverinë mikse, komunist të PS-s dhe komunist të ardhur tek PD-ja, pastaj u prish sepse dikut se doi pazari. E kemi parë në 97-ën me qeverinë që i vum emrin pajtim kombëtar. Kur kombi s'ka qenë i zëmbruar në herë, përveç se politikanët janë shitur para kombit si hipokrit, sikur se zëmrohen fort, në fakt, vetëm se ngrejnë pazarin e tyre të pistë për të marrë sa më shumë karrike pushtetit, sa më shumë pare në aparat e taksa paguesve shqiptar. Arritët e pazari 2002-shit, kur në emër të zgjedhërit mohet dhe vund president Alfred Mojsiu. E shitët e shqiptarë si marrëveshje se iku nga puna Fatos Klosi, edhe Arben Rakipi, erdhën 2 zëvendësues tjerë. Bët pazar në 2007-ën, duke mos pyetur për kushtetutën që ishte miratuar vetëm nga ju në 98-ën, me referendum, kur PD-ja nuk pat marrë pjesë dhe qytetarët që ishim shtetë saj nuk ishin votuar. Bët marrëveshje për të shtyr për certifikatat, gjetët sebeb. Pse se në 2007-ën, Këshilli i Europës ju tha që të hapim stabilizim asociimin, duhet të kalojnë 7 ligjet. Pa pritur, pasi u zëmrut në pamjen e parë, pa moshur vitin, biles para pa mosh pagaluar 2 muaj nga i zëmrimi për certifikatat, në këtë sallë, po atët pazara dhe takimeve 2-3 individëve, herë ke ure Beshirit, herë ke ure Qafirit, u zgjohti president që mori vota dhe këtej.
Pse? Për hatët asaj marrëveshje që gjithkohën është bërë nga 2-3 pronarë dhe padrinot të politikës për 29 vitesh në këtë sallë. U zgjat Bamir Topi, president, nuk i kishte PD-ja votat e tyre. Pastaj, erdhët në prill të 2008-ës me pazarin që realisht qatë qelbi kemi pa këto ditë dhe këto vite në tregun politik është pasojë e plagës e 21 prillit 2008-ës. Nuk u ndryshu kushtetuta. Ishte atentat ndaj kushtetutës, ishte sfumim i rolit parlamentit, u kthy presidentin në i kukull dhe ai që ju sot kërkojnë ta shpallni armik. Pjesa tjetër bëhet rrugëve dhe e shpall hero, theu vazat e luleve këtu. Ishte ngrevurie sepse nuk e pranoi atë ndryshim kushtetues. I erdhi koha mas 10 vjetësh, halli ju solli që para 2 vitesh ju ta zgjidhni të karrikën e presidentit dhe ai me që në 2008 theu vazat e luleve bënë dhe i letër për ta quar deri në fund i natin e thyrës së asaj vazo lule. Në 2008 ka pas drejt. Ka pas drejt edhe kur kërcente për të kap fëltoren e zonjës Topalli. Sepse ndryshimet kushtetuese 2008-ës janë plaga që shqetësojnë realisht politikën shqiptare në këto 11 vjet. 11 vjet që qasemi teorikisht afër Europës dhe sa e që shkojmë buzë saj, do të shpiket një sebeb se s'bën që më vonë duhet ketë pazar në kurrizën e qytetarëve shqiptarë, pa tjetër dhe t'ju shitet shqiptarëve si konsensus i madh për të shpëtuar kombin. Më thoni një marrëveshje të vetme në këtë sallë për 29 vitesh që është bërë në interes qytetarëve shqiptarë. Jo. Është bërë sa herë që një palë ka parë veten musht për të shpëtuar, i ka shtrirë dorën palës tjetër, jo në këtë sallë, por jashtë kësaj salle, skutave. Çfarë deklaroi presidenti këto 2 ditë? Që unë kam takuar dhe edhe Ramën, edhe Bashën, edhe Berishën, Monikën nuk ka nevojë ta thotë sepse e dim që e takon çdo darkë. Unë nuk di. Ti keni lënë njëri tjetrit libër shtëpie në këto 11 vjet, edhe familjar pa përmendur në këtë foltore, edhe në konferenca shtypi, dhe në këtë situatë kur thoni që këtu do të bëhet nami do vritën qytetar, datë 30, pas keni kaq relaks dhe kaq qetësi sa të hani darka e dreka me një tjetrin, duke netur 1 orë, 2 orë, pasi e keni përmend librin e shtëpisë për gjitha mëkatet që kanë bërë në këto 29 vjet. Nuk di sa të sinqert jeni tek libri i shtëpisë apo tek darkat e drekat që hani me një tjetrin. Unë e di mirë që pazaret që kërkojnë të rrisnin në kuadër të tensionimit situatës në mënyrë artificiale është halli mall. Është halli për bashkët. Është halli e asaj reforme që se patët qef të votonit, as ju as këta. Por ju detyrun, ju thirrën një nga një, ju kërcënun që s'do t'ju japin vizë dhe votun dhe me pranë nga ndurë ata që lanë sallën sepse erdhën në këtë sallë nga ndryshimet kushtetuese 2008-ës, nga ligji bastard që ju e keni bërë në mënyrë qëllimshme për t'ja fshehur deputetin zgjedhësve. Ndaj sondazhet dalin që nuk ka qytetar të di se ka deputet ti. Ju detyruan është herë e parë në 29 vjet post komunizëm që në këtë parlament votohet 140-0 kur çifti ambasadorëve puthen në atë lozhë. Pas asaj u bët pishman. Do të gjeni 1000 arsye për të prishur atë pazar të detyruar, atë marrëveshje që ju vënë një litarin fyt dhe 2 kam në ikpus për ta votuar. Pse? Se s'ju pëlqen. Thatë të bëjmë për 6 muaj vetingu reformën drejtësisë do t'i ngajmë organet shpejt. Nga ai vit kanë kaluar 3 vjet plot dhe sot vendi është pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, pa BKH, pa SPAK. Dhe o burrat gjemi sebeb për mustaqet e qelës, që inshallah ta prishim atë që u votuar në lakun e shtrëngurit nga ambasada amerikane, nga BE-ja me 140 vota dhe inshallah të kthejmë në drejtësinë që një palë dreqër t'i sjellin ca dreqër këtu dhe një palë dreqër t'i sjellin ca tjerë dhe të bëjmë atë drejt institucioni siç ka qenë, që kur të na vije radha për të shku, të shpëtojmë si drejtë siç kemi shpëtuar në këto 29 vjet. Ndaj ngjoj këto ditë shpesh nëpër media shumë juristë sa thon procedura shpëtoi Bashën, sa thon procedura shpëtoi Metën, po sa ka shpëtuar procedura nga ky krah në këto 29 vjet, ju e dini sepse atë sistem drejtësire prej vitit 97 me Femi Abdiun deri sot ish hetues gjyqtar dhe prokuror të regjimit komunist kanë qenë në majën më të lartë të drejtësisë shqiptare. Ndaj do t'ju bëja thirrje edhe kolegëve, por më shumë edhe qytetarëve, të mos i morin seriozisht hallin që kanë
të përbashkët gjitha ata që kanë ngarbrit për 29 vitesh parat e taksa paguesve shqiptar në emër të pazareve të pista që ja kanë shit qytetarëve shqiptar si marrëveshje. Nuk ka pas marrëveshje kurrë. Unë besoj që do të ketë pazar prap. Nuk e di se çfarë dhe kujt ja kanë vënë syn këtë herë për ta ndarë dhe ta shqyer si të uritur që mos u ngopshin kurrë se kanë 29 vjet dhe nuk din të ngopen, me këtë val apo amulli që kërkojnë ngrenë që këtu do të jetë qamet i madh, këtu do të vinë serbët, do të vinë rusët, do të vinë kinezët, se indianët erdhën dhe i paraqisët me pasaportë diplomatike, i bote konsullneri. Unë nuk besoj që edhe zoti Meta ta ketë seriozisht në atë dekret për zhdekretimin e dekretit parë. Megjithatë, në kushtetutë të 2008-s ai ka thjesht rolin e arbitrit. Por dhe arbitri me këtë teknologjinë e re e sheh varin brenda një minute, unë nuk besoj që ka kohë arbitri i këtij kombit shohi varin mas 7 muajsh apo 8 muajsh dhe ta anulloj atë që ka ndodhur në atë kohë. Se po u kriju ky precedent, besoj që do të kenë drejtin e Zotit edhe Nishani, edhe Topi, edhe Mojsiu dhe Mejdanit i thonë, me që je aty shife dhe je çfarë kemi bë gabim në vitet që kemi qenë, edhe futi të anullume që ne të rrim rahat, se masa e drejtësie mundet të na kthehet dhe të na shikoj se çfarë kemi dhënë opsaq. Qytetarët shqiptar duhet t'ju krijohet mundësia me ligj, po keni kurajo. Po se keni frikë realisht drejtësinë siç kërkoni ta shisni para shqiptarëve, hajde ta ndryshojmë kushtetutën. Hajde ta ndryshojmë që të bëjmë një sistem zgjedhor që t'ju hyjmë punë qytetarëve, që në këtë sallë të mos vinë njerëz ilegal, të mos vinë trafikantë që i përzut me ligj enkas dekriminalizimi nga kjo sallë, të vinë ata që votohen nga qytetarët shqiptar. Hajde ta ndryshojmë edhe ato kompetenca që ka presidenti, e kemi posi jep deklarata edhe amnistin ja keni heq dhe bën dekrete, ç'bën dekrete. Po e keni vullnetin realisht dhe po nuk e keni frikë në drejtsinë e re që po e turmentoni me të madhe, unë besoj që koha e sot, konsensusin e 39 deputetëve këtej, e keni sepse gjithë secili prej tyre, jo unë, ja u ka thënë në këtë foltore që ne kemi ardhur këtu për një kaos, për ta prish këtë sistem që ka sjell 3 bajraktar nga 2008 që janë pronar të 140 karrikeve. 3 sekretarë parë, Edi Ramën, Lul Bashën, Monika Kryemallit. Kjo salli përket sovranit dhe hajdeni ta ndryshojmë, 123 vota keni në këtë sallë, po tjetë se ju e keni këtë kurajo dhe këtë dëshirë, të ndryshojmë kushtetutën, ta vëjmë dorën realisht në plak. Gafa, atentati, pazari i pisti 21 prill 2008-s është pasojë e gjithë katërorës. Edhe e bil frytësve 2011-s, edhe e çadrës verore 2010-s, edhe e çadrës liris 2017-s, edhe e mylljes zyrën e Enver Hoxhës e daljes me pazar, më jep gjysmë e qeverisë që unë të kontrolloj ty, pastaj të shohë e bëjmë çfarë bëhet më mbrapa. Ndaj ju bëj thirrje që ta merrni ashtu siç ju thoshte kur e kishit tu, me qetësi dhe dashuri, edhe letrën që në emër të karrikës së kryetarit të shtetit i ka dërguar Klementit, megjithëse Klementi u mërzit dhe iku, nuk e lexoi deri në fund letrën, edhe këtë gjyqin flet rrufe që ju kërkoni t'i bëni, kohën që ja keni dhënë jeni të mrekullueshëm në reflektim, inshallah s'ndodha që ndodhin te atë ishin. Unë besoj që shqiptarët, jo militantët, sepse 10-15.000 militantë që kërkojnë zënë karriket e 10-15.000 militantëve të juaj atje, janë ata që vinë vërdall të shkretit, ha se do të arrëzojmë 16 janar, hem 16 shkurt, hem 13 mars, hem 14 prill, edhe kanë 5 muaj rresh që nuk di se si kanë kuraja ata që i morin përsipër t'i gjenë për çdo ditë, hajde se ta hedhim sot, hajde se ta hedhim nesër. Se nga ku ta hedhim nuk e di. Një të hedhme ka kjo elitë politike. Kjo hidhet me votë qytetarëve shqiptar, edhe ne qemi këtu, edhe ju qeni këtu, edhe këta që kanë netur këtu për 29 vitesh. Hajde japim mundësinë qytetarëve që të votojnë dhe dinë se ke zgjedhjet. Po keni kellgje dhe kurajo, bërëm. Po s'keni fletrufet frontit të organizatës bashkime profesionale, apo ku e diun, byros politike, çka keni vendos ju, për t'i dhënë kohë me Metit, se ç'a do të bëj, janë letra bakalli i lloj si dekretimi i dekretit të datës 5 nëntor. Ju falenderit, edhe qytetarët besoj që na e kanë pi langën prej vitesh, sepse shikojnë që ne nuk kemi ardhur në këtë sallë nga vota e qytetarëve. Faleminderit.
Falemderit zoti Murizi, fjalën e ka Ministria Besa Shahini, të përgatitet deputeti Ervis Meço dhe më pas Ministria Belinda Balluku. Të nderuar kolegë, kjo është lista e diskutantëve, ju lutem zini vendet se do kalojmë në votim më pas. Falemderit. Kohëve të fundit kam kaluar shumë kohë në për shkolla dhe universitete, me nxënës që bëjnë maturën, me mësues që po merren me portalin Mësues për Shqipërinë, me student që po përgatiten për provimet e semestrit dhe të gjithë pa përjashtim të pa afektuar nga drama e opozitës jashtë parlamentare në Shqipëri. Dhe kjo më bën përshtypje, sepse jashtë Shqipërisë, në krye qytetet që do të vendosin për të ardhmen evropiane të Shqipërisë, fotografit e dhunës së shprenuar të opozitës kanë krijuar përshtypjen që Shqipëria po kalon nëpër krizë politike, sociale dhe është në prag të ndonjë lufte civile. Ka vendimarrës ksenofob atje që mendojnë se shqiptarët duhet mbajt larg BE-s dhe ata po ushqehen nga imazhet e stisura nga opozita. Opozita shqiptare jo parlamentare, do të ishte pak konceptueshme në një realitet normal. Studentët protestuan në dhjetor dhe një opozit normale do të dilte krah studentëve në betejën e tyre për transformimin e universitetit. Por jo, ish deputetët opozitar vendosën të bëjnë të pa imagjinueshmen. U vetë përjashtuan nga parlamenti që të mos përfaqësojnë as votuesit e tyre e lere mos studentët. U vetë përjashtuan nga zgjedhjet lokale dhe presidenti ju bashkangjit, duke shpikur që dekretimin e dekretit për zgjedhje dhe duke nënvizuar që edhe ai i takon grupit të politik bërësve të cilët refuzojnë të respektojnë institucionet e shtetit dhe i trajtojnë ato si vegla fleksibile në shërbim të interesave të veta të ngushta. Dhe është pikrisht ky mos respekt ndaj institucioneve që e ka mbajtur Shqipërinë kokëforcisht në tranzicion dhe pikërisht këtë mos respekt duhet ta luftojmë pamëshirshëm. Sot nuk mund të rija anash, të merresha me reformën në arsim, teksa presidenti i shtetit me vendime antikushtetuese, të bashkërenduara me dhunën huligane në rrugët e Tiranës, cënon mirë funksionimin e institucioneve dhe rrezikon të ardhmen e brezave që përpiqemi të mirë arsimojmë. Nuk mund të rija anash, teksa përpjekja jonë për të ofruar fëmijëve shkollat që i meritojnë, po përballet me përpjekjen e opozitës për t'i nxjerrë këta fëmijë në rrugë, duke i keq përdorur e traumatizuar në ntymin e bombave Molotov. Nuk mund të rrijë indiferente, teksa shoh tentimet për të suspenduar zgjedhjet e lira dhe demokracinë. Sot nuk kemi të bëjmë me një përplasje të zakonshme mes mazhorancës dhe opozitës. Sot përplaset Shqipëria e re e reformuar me Shqipërinë e vjetër jo demokratike. Dhe është bërë qartë që e vjetra po synon të kthehet me dhunë, pikrisht për shkak se me paqe nuk ka shans të kthehet. E përmendën 97-ën këto ditë, sepse gjuha shkon aty ku dhem dhëmbi, po ata e kanë shkaktuar 97-ën dhe nuk mbajtën përgjegjësinë që duhej për të. Unë isha 15 vjeçe atëherë, e rritur në trysninë e represionit jugoslav, fillimisht e pastaj atij serb, si të gjithë fëmijët e tjerë përreth meje. Shikonim nga Shqipëria për ndihmë e përkrahje, por pafundësisht të mërzitur e zemërthyer me përçarjen e keqeverisjen, e vjedhjen e dhunën që ndodhte këtu. Në kohën kur Shqipëria i duhej Kosovës, e fortë dhe stabile. Në kohën kur shqiptarët në Ballkan për herë të parë kishin në rastin të bashkuar të thonin fjalën e tyre e të ndërtonin një të ardhme më të mirë të përbashkët. Sot jemi 22 vjet nga 97-a dhe Kosovës prap i duhet Shqipëria, sepse dhe sot si atëherë po përcaktohet e ardhmja e shqiptarëve në rajon. Por fatkeqësisht edhe sot si atëherë po të njëjtit njerëz përçojnë mesazhe jo stabiliteti dhe tërheqin vëmendjen nga ngjarjet të rëndësishme në Kosovë. Të nderuar deputet, unë nuk jam përfaqësuese në parlament, ndaj po ju drejtohem juve
që të mos tërhiqeni para shkelzve të Kushtetutës, të votoni rezolutën që keni para jush sot dhe të vijojmë bashkarisht drejt zgjedhjeve të 30 qershorit. Faleminderit. Faleminderit zonja Shahimi. Fjalën e ka deputeti Ervis Meço. Jemi përballë një refreni të frikshëm. Zgjedhje apo vllavrasje. Do fitoj Shqipëria apo partit. Të dashur qytetar, ky precedent që ka kapluar vendin nuk është gjë tjetër veç se një ankan zbavitës i mbajtur në fuqi nga 3 frone: presidencë, parlament dhe opozita e bashkuar. Kjo tragjika komedi më kujton historinë biblike, ku Jezus Krishti i dieshëm i ngjan sot sovranit, të cilin e ka sfilitur 4 siprish kjo klasë politike në 28 vite. Pyetja që na thirrshëm lind: kush është sot mbreti Ponc Pilat? Po mbreti Herod, po farisejt, ligjvënës fanatik që janë partizan të së drejtës dhe së vërtetës së madhe. Pse vallë janë kanë të nderuar deputet? Nervozizmi nuk është gjë tjetër veç se një kënaqësi egoiste dhe një tatëpjet e frikshme karakterale. Kur dhe kush nga 3 fronet mbretërore do të kërcizoj sot e në vijim Shqipërinë tonë të dashur? Në emër të dinjitetit njerëzor, në emër të Shqipërisë, në sajt të çelive të negociatave, kur do të mbyllet ky ankant i pa precedent, e cila do të jetë fatura e Shqipërisë së Ismail Qemalit, e Sulejman Delvinës, e Shqipërisë së rilindasve, e dinjitetit kombëtar dhe aspiratës rinore të vendit. Të nderuar deputet, reflektoni, Shqipëria dhe drejta për të votuar nuk janë videogame i askujt. Juftoj të jemi pro Kushtetutës, pro zgjedhjeve të lira e të ndershme, pro qytetarit, pro ambasadës amerikane, pro SBE-Odirit dhe gjithë partnerëve tanë ndërkombëtar, të cilët na shikojnë në çdo detaj dhe lëvizje mbi pjekurinë politike të këtij vendi. Le të ecim në sinkron me rregullat e shenjta të një demokracie solide dhe jo hibride. Për ta mbyllur kam një thyrje. Zoti president, zoti kryeministër, zoti kryetari i opozitës së bashkuar, vijojeni në komoditetin tuaj mbretërin, por mos e kërcizoni Shqipërinë. Ky popull meriton më shumë se kur të hijë në Bashkimin Evropian. Mos u bëni pengesë për dinjitetin ton kombëtar. Zoti ju ndriçoft ju drejt rrugës së konsensusit. Zoti e bekoft Shqipërinë. Faleminderit zoti Meço. Fjalën e ka ministrja Belinda Balluku. E nderuar drejtuese e seancës, të nderuar deputet, të nderuar antar të Këshillit Ministrave. Seanca e sotme parlamentare dhe debati që po zhvillojmë vinë në një moment veçantë dhe do të thoja historik për vendin. Konsolidimi i shtetit të së drejtës dhe realizimi i ëndrrës së kaheshme të qytetarëve shqiptar, që është integrimi i vendit në familjen e madhe europiane. Sapo kemi marrë rekomandimin pa kushte të Komisionit Evropian për çeljen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian, rekomandim i cili vjen si rezultati një pune të gjatë dhe shumë të vështirë për të plotësuar kriteret dhe detyrat e dhëna nga partnerët tanë ndërkombëtar. Reforma në drejtësi, një nga reformat më të thella në rajon, por dhe më gjerë në Europë, ka nisur të japë rezultatet e para dhe pas ngritjes së organeve të reja të drejtësisë, tashmë jemi në prag të ngritjes së prokurorisë dhe gjykatës speciale, që do të hetojnë korrupsionin dhe krimin e organizuar deri në nivelet e larta të administratës dhe politikës. Këto rezultate, përveç se janë përcjell me entuziazëm të madh nga partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, por njëkohësisht janë pritur me shumë vlerësim nga ana e qytetarëve shqiptar, të cilët prej dekadash kanë vuajtur mungesën e një sistemi drejtësie të pavarur, efikas dhe të pakorruptuar. Reformat shtetformuese të ndërmarra në vitet e para të mandatit tonë qeverisës, pavarësisht vështirësive të para në implementimin e tyre,
tashmë janë në rrugë të mbarë dhe po prodhojnë rezultate të prekshme për qytetarët, veçanërisht në rritjen e cilësisë së ofrimit të shërbimeve publike për ta. Në fushën e infrastrukturës, një sër veprash të rëndësishme, si rruga e Arbit apo bypasset e tjera që janë drejt përfundimit, po ecin me ritme të shpejta dhe parashikohet të përfundojnë edhe para afateve të caktuara. Ndërkohë, disa vepra mjaft komplekse të lëna në mes nga ish qeverit e mëparshme dhe ato kanë gjetur rrugë për të përfunduar dhe për t'u dorëzuar qytetarëve. Zhvillimet e tjera shumë pozitive në thuajse të gjitha fushat janë të shumta dhe nuk do të desha të ndalesha për t'i renditur ato. Dhe pikërisht, në këtë situatë shumë të favorshme për zhvillimin e vendit dhe proceset e integrimit europian, pikërisht atëherë kur gjithë sytë e Europës janë drejtuar nga ne dhe presin hapa të tjerë vendimtar të konsolidimit të shtetit demokratik, ne rikthehemi përpara një situate që i ngjan një déjà vu-e, që përsëritet sa herë që opozitën e zgjon nga gjumi data e zgjedhjeve. Një situatë që përjetuam para 2 vjetësh, që është rikthyer tashmë edhe më e dhunshme, jo në kuptimin figurativ të fjalës, por dhe në atë fizik, me veprime ekstreme, siç ishte djegja e mandateve parlamentare dhe protesta që qartësisht te i kalojnë të gjitha caqet e protestave paqësore dhe të lishme, që ne në Partinë Socialiste njohim shumë mirë se si bëhen. E si për të mos mjaftuar e gjithë rëmuja që përpërshet të shkaktoj kjo opozit të kanjose, tashmë jo parlamentare dhe balta që po i hedh imazhit të vendit, ja tek përfshihet në këtë vorbull paligjshmërie dhe ai që do duhet të ishte mbrojtësi i kushtetutës dhe i ligjit, përfaqësuesi i unitetit të kombit, institucioni i presidentit. Në një akt të paprecedent, presidenti u heq të drejtën legjitime qytetarëve që të zgjedhin drejtuesit e tyre të pushtetit vendor, thjesht dhe vetëm se opozita rrugore ka frikë të shkojë në zgjedhje dhe kërkon pushtet në tavolinë. Në 30 vite, sistem demokratik, Shqipëria ka pasur president të zgjedhur dhe të lidhur fort me partitë respektive, por pavarësisht qëndrimeve shpesh herë të diskutueshme dhe të njëanshme, asnjë prej tyre në 30 vjet demokraci nuk ka marrë vendimin të mohojë shtetasve të vet të drejtën e votës së lirë, për të cilën aq shumë shqiptar kanë sakrifikuar e madje kanë dhënë dhe jetën. Për fatin e mirë, Shqipëria nuk është një republikë presidenciale dhe si e tillë nuk ka asnjë pasojë juridike dhe ligjore. Kushtetuta dhe kodi zgjedhor nuk i njohin presidentit të drejtën për të anulluar zgjedhjet dhe rrjedhimisht dekreti për zhdekretimin e zgjedhjeve nuk mund të prodhojë pasoja ligjore. Shqiptarët janë në të drejtën legjitime që të zgjedhin me votë të lirë përfaqësuesit e tyre në pushtetin vendor, ndërsa qeveria dhe institucionet kushtetuese kanë detyrimin që t'u garantojnë qytetarëve këtë të drejtë themelore dhe ne do të bëjmë pikërisht atë që kanë të drejtë dhe që dëshirojnë shqiptarët. Zgjedhjet e pushtetit vendor do të zhvillohen ashtu si parashikon ligji në 30 qershor dhe shqiptarët do të jenë dëshmitar të një procesi model. Ju falenderoj. Faleminderit zonja Balloku, këtu përfundon lista e diskutantëve dhe mbyllet debati lidhur me projekt rezolutën. E shikoj unë, lutem, do të jap fjalën, mos u mërzit. Uluni, do të japun fjalën. Këtu mbyllet grupet parlamentare të bëhen gati dhe deputetët të bëhen gati për votim. Urdhroni, përse e keni fjalën? Përse të flash? Zotëri, këtu u mbyll debat. Po? Jo se në presun më gjanë. Jo se jam unë i zoti këse punë, jo. Zoti deputet, ky është një debat i cili është përcaktuar me kohë. Dhe koha është përcaktuar nga vetë grupet parlamentare dhe emrat e diskutantëve
regjistrohen 2 orë para se të filloj seansa. Këto janë rregullat, jo unë. Ashtë. Tashti, është fiksuar 3 orë, ashtu, më falë, 5 orë debat. U regjistruan emrat me kohën për katësa si pas rregullores. Përfundoi debati tashti. Kështu që mësoni rregullin, lexojeni nënin për katës, si propagandë. Kjo s'është propagandë dash. Ore ti mund të jesh shumë i madh, po je i paditur për rregullat e parlamentit. Mësoj rregullat e parlamentit, kaq. Unë s'kam asnjë problem, problemi është për ty ai dash. Zotëri kryetar grupesh, kur jeni gati për votim? Zoti Balla. Mirë. Bëhuni gati për